dhe mirëserdhe, të nderuara zonja dhe zotrinj, në një debat të sotëm që ju kthej gjithë mos ta humbisni pasi bëhet fjalë për një nga sektorët më të rëndësishëm për publikun, për qytetarët shqiptar, për shëndetësinë. Sfidat e shumta që e presin në 2015-ën dhe po ditë para që ka nisur jo me pak debate dhe polemika që nga videoja e QSUT-s apo dhe testimi i mjekëve. Për këto, ja cilët janë ftuar te mi sot. Ilir Beqaj, ministri i shëndetësisë. Në 16 muaj qeverisje, pohose është arritur të shlyhet 55% i borgjit të prapambetur dhe është siguruar furnizimi më i plot dhe i vazhdueshëm i spitaleve me barna dhe materiale mjekësore. Sfidë mbetet mbulimi universal nga taksimi i përgjithshëm apo siç njihet në publik, shëndetësia falas. Prioritet është edhe lufta kundër korrupsionit në radhët e shëndetësisë. Ndërkohë që polemikat pas videos në qendrën spitalore dhe testimi mjekëve do të marrin përgjigje gjatë kësaj bisede. Tritan Sheu, ish ministri i shëndetësisë, aktualisht drejtues i departamentit të shëndetësisë në Partinë Demokratike, shprehet se deri tani nuk ka asnjë reformë bindëse, ndërsa shëndetësi falas as nuk ka e as nuk mund të ketë. Nivelin e financimit të sistemit shëndetësor e konsideron ndër nga më të ultët, ndërkohë që premtimi ishte rreth 2 fishi. Pohon se centralizimi është bërë në ekstrem, jo vetëm në administrim, por dhe në emërimet e shefave të shërbimeve, specialistëve dhe infermierëve. Mirëmbrëma, ju falenderoj që jeni sonte këtu. Një pjesë probleme e prekëm shkurtimisht në mënyrë telegrafike në prezantimin që bëm. Do të nisja me ju, ministër Beqaj, sa e sëmurë është shëndetësia në këto 16 muajt e parë që mund të flisni për të? Tere, sigurisht që kujdesi shëndetësor në Shqipëri ka problematikat e veta të bartura në vite. Ne i njinim para se të fillonim detyrën, por unë besoj se në këto 16 muaj kemi bërë përpjekje me rezultate për të filluar stabilizimin e gjendjes katastrofike në cilën e gjetëm dhe për të marrë përsipër për të zbatuar ato angazhime programore, të cilat sigurisht, si tu tha dhe në atë hyrjen që ju bët, është mbulim universal. Ne në shtator 2013 gjetëm një sistem shëndetësor në pjesën publike me spitale pa barna, pa materiale mjekësore, me pajisje biomjekësore që nuk funksiononin, dhe ndërkohë me një vështirësi shumë të madhe për të marrë shërbime apo furnizime të reja, sepse kontraktorët e shëndetësisë kishin rreth 4 miliard lekë të reja borxhe të pashlyera. Dhe ishin vënë të akumuluara dhe ishin vënë në vështirësi. Ku jemi sot? Sot kemi shlyer 95% të këtyre borxheve. Dhe 5% që i fundit është dhe probleme që subjektet kanë për të rakorduar me fiskun. Kemi hyrë në një mënyrë në gjyvlerësimin ton, edhe të matur me volumin spitalor dhe me çfarë rezulton në spitale, shumë të mirë të furnizimit të spitaleve me barna dhe materiale mjekësore. Kemi zgjidhur në gjykimin ton dhe me prova në një mënyrë afatgjatë dhe qëndrueshme mirë mbajtjen e përditshme të pajisjeve biomjekësore, dhe ndërkohë kemi marrë veprimet e nevojshme, ligjore, administrative dhe praktike për të zbatuar një sërë gjërash. Po them, kemi shumë arritje këto 16 muaj në tregun e barnave, e filloj me përmbushjen e angazhimit parë që ishte heqja e TVSH-s për barnat dhe shërbimet shëndetësore, gjë që dha efektet e qytetarët. Kemi barë... Po ju tek industria e farmacizme, ta patëm probleme, sepse i kishim blerë ato ilaçe me TVSH, ju i detyruat që t'i shisnin me TVSH zero. Ai është një problem të cilën ata e zgjidhen gradualisht dhe sot është shuar me fiskun. TVSH-n e bartur gradualisht e shuan gjatë periudhës siç ndodh kur ndron një regjim TVSH-je. Shtuam shumë ndjeshëm listën e barnave të rimbursimit. Rritëm ndjeshëm listën e furnizimit spitalor me barna, ndërkohë bëm gjithë procedurat e nevojshme për të filluar programin e kontrollit bazë pa pagesë shëndetësor, ndërtuam ligjin e nevojshëm dhe përfillojmë nga puna për ngritjen e shërbimit kombëtar të urgjencës. Kemi një ligj të ri të barnave dhe të materialeve mjekësore, do të thotë për herë të parë në Shqipëri dhe materialet mjekësore që përdoren për kujdesin shëndetësor do të hynë në një regjim vendosjen treg të rregulluar. Dhe ndërkohë volumet e realizuara në spitalet tona kryesore, por edhe në spitalet e tjera, janë rritur ndjeshëm në krahasim me vitin
2013. Volumet në ç'kuptim? Që do të thotë, sa më shumë ekzaminime janë bërë në spital, laboratorike, imazhjerike, sa më shumë bana janë përdorur në spital, sa më shumë operacione janë bërë në spital, sa më shumë teste të tjera janë bërë, dhe gjitha këto tregojnë që nëse ne kemi rritur volumet, dhe mund t'i përshkruaj me detaje, minimalisht 20 apo 30%, nuk themi që në 2 vite rjesht u rrit me 30% së mundshmëria. Jo, ne kemi arritur që me të njëjtat burime, me një përdorim shumë eficient, duke shfrytzuar dhe nga ulja e çmimeve që filloi që në pranverën e kaluar, të furnizojmë shumë mirë spitalet tona. Dhe mund t'ju them që në dy grupë sëmundjet ku ne jemi të angazhuar, më shumë program që janë sëmundjet tumorale dhe sëmundjet kardiovaskulare, rezultatet e volumeve të punës realizuara që përkthehen në kujdes shëndetësor shumë të përmirësuar për qytetarët shqiptar janë shumë të ndjeshme. Tek të ndjeshme për kë? Për qytetarët shqiptar. Keni ndonjë matje të perceptimit qytetarëve sepse me ato se çfarë thon ata? Nuk është matje perceptimi. Nuk është matje perceptimi. Është matja e personelit mjekësor dhe qytetarëve, rezultatet që kemi realizuar. Po ju marr dy elemente. Po ju kujtoj muajin tetor kur ne bëm një program të kontrollit parandalues për kancerin e gjirit, ku volumet e ekzaminimeve që realizuan u rritën me 3 herë krahasuar me vitin më parë. Dhe nuk dha asnjë konkluzion për këtë debistim. Po ju marr në shkuptim konkret. Nuk pati asnjë analizë përfundimtar, jo nuk pati, asgjë nuk është dhënë. Se nuk e dini analizën, po do të thotë analizë. Këto gjëra botohen, së dyti këto gjëra shkruhen, së dyti gjëra shpërndahen, nëse mbahen vetëm për një zyrë, jo më shkruan për një zyrë, mbahen për shërbimin shëndetësor. Një nga elementet tuaj sot është mbyllja, hermetizimi i plotë. Pjesa e ja ta mbaroj vetë atë që marrim me radhë argumentin. Tek sëmundjet kardiovaskulare për shembull, nëse në vitin 2013 në hemodinamik qoftë UT janë bërë 2200 akte, pa? Ne kanë realizuar në vitin 2014 3000 akte. Do të thotë me një rritje shumë të ndjeshme brenda një viti. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë financim më i madh dhe sigurisht përfitim për qytetarët. Ndërkohë, specifikisht këtu u shoqëruan edhe me fillimin e një bashkëpunimi të mirë me sektorin jo publik, sepse ne arritëm të kostojmë disa paketa ndërhyrjesh në sëmundjet e zemrës, të kontraktojmë me të dhe spitalet private dhe të fillojmë një proces që brenda atësaj që ofron buxheti, të ofrojmë më shumë shërbim për qytetarët, të cilën dhe marrin tashi në një institucion jo publik. Pra, nga 2013 dhe 2014, ne vetëm në hemodinamik kemi dhënë nga 2200, 3200 akte. Apo, ne arritëm në dhjetor të bëjmë për herë të parë 4 transplante veshke në spitale jo publike të financuara nga para publike. Që do të thotë, kujdesi shëndetësor për qytetarët shqiptar është zgjeruar ndjeshëm në vitin 2014. I lëm pak të dhe i marrim gjitha faktet mbrapa, zoti Qeu. Shiko. Për kaq sa tha ministri. Tashi unë mendoj që kështu përgjithshëm nuk mund të diskutohet. Duhet të ndarë gjërat në ca kolona të qarta. Së pari një herë problemi më i madh i kolegëve të majt është një problemi ideologjik. Dhe është problemi që këta kujtojnë se historia fillon me ta, me revolucionin. Sistemi shëndetësor shqiptar nuk ka qenë asnjë në gjendje katastrofale. Është absolutisht e gabuar, ofenduese për sistemin shëndetësor të thuash që ka qenë në gjendje katastrofale. Ka pas probleme, ka probleme shumë, vështirësi ka pas, por jo katastrofale. Nuk u gjet në zero sistemi shëndetësor. Në zero. Në zero. Si unë? Nuk ka pas barna në. Shikoj një sekondë tash. Barna është një element. Po doni flasim për barna, flasim për barna kur vi koha e barnave. Por ama unë them vetëm kaq një përgjigje. Që këtë vit, në 2014, ushtuan molekule të reja vetëm 25 barna. Aqë janë shtuar çdo vit në barna tensial. Të tjerat janë alternativa. Nuk janë molekule të reja. Të tjerat janë alternativa, bile alternativa. Shpeshherë nga kompani me çmime më të ulta sepse cilësia e tyre është përdëshruar. Flasim më vonë po doni për barnat. Megjithatë, problemi këtyre është duke gënyer, se nuk ka shënsi falas. Çdo gjë ka një çmim.
Nuk ka asgjë që ofrohet publikut falas. Dhe sot, mas 18 muaj që janë qeveri, sepse realisht janë u bë 18 muaj. Po 2 muaj zotit Beqe, nuk e kishin pushtetin. Një sekond. Ishte qeveria në detyrë. Një sekond tash. Kur flas unë tash. Unë zotit Beqe kam bërë debat para fushatës elektorale me zotin Beqe. Dhe kur ai më kritikonte disa elementë të sistemit shoqësor, megjithëse nuk kam qenë ministër atë periudhë, unë të zëre veten dia jo mirë sepse kishte një dobësirë absolutisht, nuk e mohoi këtë gjë. Dhe i thash, do bëjmë debat mbas 6 muajsh. Thash jo 6 muaj, s'është pak. U bë një vit. U bë një vit. Ah, jo, tash më. Problemi është. Ai për ta bënë debat. Sepse këta, qoftë ideologjik, qoftë praktik. Sepse këta erdhën në sistemin shoqësor duke premtuar qiejt. Dhe sot nuk kanë bërë asgjë. Sot mënyrat e financimit sistemit shoqësor shqiptar janë identike, të qarta, të plota, si kanë qenë në 2012-ën. Pra, 25% vinë nga kontributet direkte. Të tjerat janë nga taksimi i përgjithshëm. GDP-i është 2.8% dhe më shumë se gjysma popullsisë. GDP-i është 2.8%, isë, ta shpjegoj atë. Ky është problemi, ky është problemi themelor. Nuk është vërtet fare kjo. Ky është problemi themelor. Nuk është vërtet fare. GDP-i është GDP-i është në mosh punë është pasurimi shëndetësor. Ky është problemi. Dhe kanë shtuar. Pagesat kanë dyfishuar pagesat direkt në spitale. Ismuri paguan dyer nga 30.000 lek spital vetra. Është e pavërtet. Paguan për kartelën dhe paguan për shtrimin. I kanë dyfishuar. Është e pavërtet. Ta kanë thënë smurët. Ta kanë thënë smurët në televizore. Tash ti më fal se ke qenë ministër vet. Ti e di që vepron në prova. Dhe, se çfarë thotë kush televizor nuk mund të bësh argumentin tënd. Ushqyen me ignjeshtë qytetarët. Dhe sot e kanë në varfrit të plotë semi shenzorë nuk mund ta pasurojnë. Varfri? Sepse un po të flas për 30% më shumë volum pa borxhe. Sot financimi për sistemin shoqëror shqiptar. E le me 40 milion dollar borxhe. Më i varfri në Europë. Shlyem borxhen. Neve jemi sot. 30% më shumë shërbim. S'është vërtet. Ato ishin fondet që çdo vit kalojnë nga bashkë bashkë. Jo, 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 këtë bëj fare. Më lejoni që të shfrytëzoj qytetarinë të dy juve. Sistemi shoqëror shqiptar. Që të dëgjohemi, se nuk na kuptojnë. Dakor, po tash. Po mos e zini njëri tjetrin. Sistemi shoqëror shqiptar sot është më i varfri në Europë. Mbrapa nesh vetëm Moldavia. Dhe është dy herë gjysmë mbrapa Maqedonisë. Mesatarja evropiane botërore e financimit të sistemit shoqëror shqiptar është 800 dollar për kapitas. Ne jemi te 240 dollar për kapitë duke të llogaritur buxhetin, pagesat direkte edhe kontributet. Pra këta nuk kanë ndryshuar asgjë në financim kanë përkundrazi e kanë mbajtur aty ku ishte. Atë nuk kanë ndryshuar as ritmin as tendencën e rritjes. Ku është nësia falës së këtyre? Pse nuk këta thanë do heqim kontributet? Si kanë heqë se si heqin dot? Edhe as kanë për të hequr në herë. Ja themu që kanë përdjegjur, se fundi kolaps sistemin. Sepse këta u nisën me një gënjeshtër për të mashtruar njerëzit në fushat elektorale, edhe janë këtu prap. Ja të më thot, kur do të heqin kontributet? Pse nuk heqin kontributet ata? Dhe ata, është ishte gabim më madh. Unë them që bëjnë shumë që nuk heqin, ë? Sepse nuk duhet të heqin. Se do të varrosin sistemin fare. Po të heqin. Po nuk do të heqin dot, sepse edhe tash çka kanë bër? Ta kanë ngel tash në një moment paralizë të plot në sistemin shëndetësor. Mos u përgjigjni për ta. Sepse nuk shtojnë dot financimet. Unë bëj një propozim do të bëjë. Direkt fare. Po le mos ke propozime të tja përgjigje. Unë them, jo, unë them të bëj direkt. Tja përgjigje për vështirësinë që bëra. Edhe hajde dalim të dy bashk. Dhe i shpjegojmë qytetarëve shqiptar që shënsia kushton. Dhe kushton shumë. Dhe duhet të kontribuojnë. Dhe hajde kërkojmë qytetarëve shqiptar ta bëjnë kontributin jo 3.4 por 7% dhe shtojmë 25% në financime. Pra, ama me kush që ta thonë që ato që thanë gjatë forcës elektorale e thanë spekulative. Pra, ky është esenca. Dakor. Dhe prandaj sistemi shënsor kanë në kënet sot. Është në kënet. Me sa duket, duhet të rikthehemi te debat i para 18 muajve, por unë kam të pamundur të pranoj që sistemi shëndetësor është në kënet, kur unë po ju a them me shifra dhe me fakte që i djegë qytetarët. Kur do ta zbatoni shëndetin falas? Ka 30% volum më shumë kontributet shërbim të ofruar. Po e përsëris diçka që unë kam thënë publikisht në herë të ndryshme, po e përsëris prapë, e do ta kem thënë në studio edhe kur kam qenë para disa muajsh me një mjek të nderuar dhe ish ministër, në 1 janar 2017, po ta përsëris sot. Po. Fillon sistemi ku kujdesi shëndetësor për gjithë shqiptarët mbulohet i gjithë nga taksimi i përgjithshëm. Unë e di këtë përgjigje. Po ta përsëris. Ne prandaj e bëra pyetjen. Po ta përsëris. Ajre duhet të flas. Dakor. Pasi do ta mbaroj dhe po vetëm mbaj të pik. Kjo është tragjike këto ministri. Kjo është tragjike. Atëherë mbulimi universal nuk është një shpikje as e PS-s, as e Ilir Beqës. Burimi, ne kemi thënë, do t'i ofrojmë qytetarëve shqiptar, kujdes shëndetësor, pa pagesë. Falas. Falas. Pa pagesë, pra, pa pagesë. Është tjetër dy gjëra këtu ndryshme. Të financuar nga taksimi i përgjithshëm. Jo, jo, jo. Pra, në momentin që unë kam thënë,
Jo, zotrin, të financuar nga taksimi për gjithshëm. Zonj, a mund t'jeni pak ato registrimet e vjetra? Për tekstin e programit. Edhe programin. Por, është falas. Dhe kemi thënë, nga taksimi për gjithshëm, dhe kemi thënë, do t'kemi një pagues të vetëm. Dhe kur themi do kemi një pagues, sigurisht që kushton. Edhe sot një pagues kemi. Edhe sot një pagues kemi. Sot është xhepi. Jo, është CSKSH-ja. Dhe pse është kjo? Është Instituti i Sigurimit që ai është paguesi vetëm. Sepse. Jo, një pagues kemi. Po është për gjysmën e qytetarëve shqiptar. Një pagues kemi vetëm. Dhe vim tek thelbi. Kush është thelbi i asaj çfarë kemi ne? Le të supozojmë se po i rrisim 7%. Bëhet një vlerësim, mund dali 6.5, mund dali 7.5. Kush është problemi? Që sot 1 milion shqiptar në moshë pune. Jo, disa i keni punësuar që nga 2013. 900.000 shqiptar. Më shumë se gjysma qytetarëve shqiptar në moshë pune duhet të paguajnë nga xhepi për çdo detaj të kujdesit shëndetësor. Pse? Sepse nuk kanë sigurime. Atëherë, nëse kemi një sistem ku e tha zoti, ja ta mbaroj dhe shifrat do të vi prapë pastaj, po. Ç'do të thotë? Në shpenzimet tona për shëndetësinë publike, 25% vijnë nga kontributet drejt për drejta. Po. 75% vijnë nga taksimi përgjithshëm. Atëhere, ata qytetarë shqiptarë që kontribuojnë këtë taksimi përgjithshëm, se dhe ata veta që janë të papunë, kontribuojnë se taksa kryesore në Shqipëri është tatimi vlerë në shtuar, të cilin si taks konsumi e paguajmë të gjithë. Ma dje, kush është më i varfër, e paguajmë dhe më shumë. Por, problemi është ky themësor. Do më japësh fjalën? Ja, pse ta mbaroj? Ministri do thotë pastaj se nuk u shpjegova. Të cilët nuk kanë mbulim kujdesi shëndetësor. Dhe këtë kemi thënë, do ta financojmë nga taksimi për gjithë jetën. Me kontributin e gjithë shqiptarëve, do t'i ofrojmë. Ka një koment. Kujdesi shëndetësor, po ta mbaroj. Do flasë unë zonë. Po pra, po, këtë nuk është se kam koment. Sepse kemi thënë, kam përfiton sipas nevojës, kontribon sipas mundësive. Zonj, shikoj tash. Kolegu im. Dhe, më fal, lutem, nëse më thotë diçka. Dakor. Meqense diskutohet prapë kjo shëndetësia falas. A kemi sot të ofruar pa pagesë apo falas për fëmijët dhe për pensionistët? E kemi. Që do të thotë paska pa pagesë. E kemi në Shqipëri. Ne themi këtë gjë. Ta universalizojmë në të gjithë popullsinë shqiptare. Sepse ka një grupbosh në moshë pune që në Shqipëri, pasi provuam një sistem 20 vjet kontributiv nuk funksionon. Dakor. Kolegu im ka koncepte të gabuara në dy drejtime. Së pari njëherë është e palejushme për një politikan, për një minister, që të deklaroj të thot që unë do bëjnë ndryshime thelpsore në sistem në 1 janar të 2017, 4 muaj para zgjedhjeve. Në rastin më të mirë, do zgjedhjet do jenë në pranverën e 2017, po mund jetë zgjedhje parakoshme. Pra, ti bëjnë të gjera kur ta do dorëzojnë pushtetin. Ta duan të ndryshojnë sistemin, 4 muaj para se të dorëzojnë pushtetin, kur është definitive kjo punë. E kuptoni çfarë thotë kjo gjë? Kjo do thotë që ta lësh, të lësh shtetin tokë të djegur. Kjo do thotë që ti pa përgjeshëm. Kjo do thotë që të mashtrosh popullsinë dhe njerëzit në fushat elektorale e thuash do bëj 4 muaj para zgjedhjeve pasaj. Nuk bëhet kjo gjë reformat e mëdha. Veçanërisht çështjet sociale bën vitin e parë maksimumi vitin e dytë periudhës elektorale. Që njerëzit të ndjejnë pasojën dhe të bëjnë gjykimin pasaj për zgjedhjet. Mirë apo të keq. Si do ndjejnë njerëzit përfitimin apo humbjen nga një ndryshim i tillë 4 muaj para zgjedhjes, pra kjo është tërësisht mashtrim, spekulim dhe shumë i rrezikshëm. Nuk bën të tilla gjëra, në asnjë vend botës nuk ndodhin këto gjëra. Dhe mua vjen keq që kolegu e tha, unë e di këtë të thoshë, edhe prandaj e pyeta. Dhe në drejtën kjo tregon një papërgjegjshmëri të madhe të kësaj qeverie sa s'ka kushtim tepër. E dyta, jo, një sondazh. Jo, po këtë pjesë të jo, mund ta masë orën, jo, jo zonja. Jo, e masim kohën. Jo, matorën po deshe. Jo, matorën po deshe. E dyta, e dyta problemi që ndronë se tu prapë ka një mashtrim të madhë të të majtës. Sistemi universal, që thot kolegu, bazohet me taksimin e përgjithshëm, pa njerëzit paguajnë. Nuk është se nuk paguajnë. Nuk paguajnë nga kontributet, po paguajnë nga taksat. Dhe qeveria bështetoj me lekët e tyre, kurse po paguajnë nga kontributet, qeveria nuk bështetoj me lekët e popullit, po janë destinuar për shëndetësinë. Për shëndetësinë, po. Së mund të tjetërsohen, qytetari diçka ka paguar, kërkon, është transparent. Këta duan sisteme okulte, që të marrin dhe të përdorin si të duan, së pari. Së dyti, unë mendoj se jemi përpara një situatë tjetër. Në Shqipëri, prej vitesh kemi mbulim universal. Është ligji i sigurimit shëndetësore dhe i shëndetit publik. Në kapitullin në nenin e 5, i cili ka fashën e popullsisë automatikisht futet në skemë.
e kanë bërë, e kanë lënë siç e kemi pas ne. Të gjithë ata të cilët nuk kontribuojnë dot, pensionist, 520.000 pensionist, të papun, studentë dhe fëmijë, kanë qenë gjithmonë automatikisht në skenë. Kanë qenë 193 kur unë kam bërë koperturën për 190 medikamente esenciale të kësaj periudhe. Kanë qenë gjithmonë skenë, kanë qenë njëherë. Pas kanë qenë, edhe ligji nuk e ndryshuar. Atë kapitull dhe kanë lënë fjalë për fjalë, presë për pjesë, presë. Sigurisht se do bëjmë arrive. Pra, të fash, kur bëjmë reformë? Pra, mashtrojmë, pra mashtrojmë, mashtrojmë prapë një lloj se mburim universal ka iksion në Shqipëri prekohsh. Po jo më zot se ke. Kjo duket 900.000 vet sot. Dhe të gjitha në skenë, se dhe që nuk kanë se punë duhet paguajnë nga xhepi. Sistemi i kontributit direkt. Vafrohen më shumë. Është sistemi më solidar. Ku njerëzit ata që kanë mundësi kontribuojnë në bazë përqindjeve, ta ç'bën, ta bën një tjetër. Ta deklarojnë do heqin kontributet direkte. Jo vetëm si hoqen, po i kanë shtuar në vlerë absolute, se hoqen tavanin. Po e tham që në fushatë. Ta hoqen tavanin. Po sigurisht shtuan në vlerë, ta thonë jo, ishte regresive. Do i heqin fare. Jo, po, jo. Mor po bëhet mirë. Do ta filloj të ishte regresive. Un po them bëhet mirë që hoqet tavanin. Un dhe ju. Është kundërshtim. Kemi paga të larta. Hajta bëjmë 7%. Nuk mund të kontribuoni më pas se 7%. Thoni njerëzve që i mashtruat, edhe hajta bëjmë 7%. Ju përkrajnë. Ju përkrajnë ne pastaj. Ata 900.000 vetë. Ju përkrajnë të gjitha në skem. Po si janë në skem 900.000 vetë? Në skem absolutisht jo. Nuk janë sot 900.000. Dhe ju s'keni bërë asnjë ndryshim. Edhe për buqit, s'keni parë si ndryshim. Atëherë. E keni lënë krejtësisht si kemi. Po tash si keni popull asgjë. Pse? Sepse janë. Ato që thamë në orën 95, po edhe 95. Janë të tëra spekulime që bëjnë ta. Dhe këta kanë një këshillim. Ta lënë shëndetësinë në varfëri plot. Po. Pra kërkojnë barazi dhe falasi në varfëri të plot. Sistemi shëndetësor, sistemi më i varfër tash në Europë. Me këto para që ka sistemi shëndetësor shqiptar nuk mund të avancojë. Nuk mund të përmirësohet. Nuk mund të zhvillohet. Buxheti nuk ka më shumë të ardhur. Okay. Në gjithë botën sot të mençur, sot kërkojnë sa më shumë burime alternative për të financuar sistemin shëndetësor. Një burim i vetëm nuk e financon dot. Në asnjë mënyrë. Është shumë e kushtueshme. Dhe pra këta bien dhe kanë gjeni kolaps të plot. Për këtë arsye. Atëherë po e përsëris edhe një herë që angazhimet që kemi marrë, i kemi deklaruar që fushat. Në 1 janar 2018 respektuar gjitha realizimet e dorëzojnë. Në 1 janar 17 do shohim impaktin, do të bëjë. Fillon zbatimi. Fillon zbatimi. Po. Ndërkohë, do të shehu sapo tha që sistemi ynë është më i varfër në Europë, financimi i sistemit. Po ju pra këtë thatë. Financimi po shuhet. Dhe ndërkohë tha që këtë e kanë filluar unë që në 93-shin. Pra nëse mas 22 vjetësh është marrë me këtë punë. Jo, tha, unë dhe e ka lënë më të varfrin. Tashti merr përsipër të bëj deklarata zotrin ju keq interpretoni drejt tashun. U tha zbulimi universal, zbulimi universal është ose futja në skemë, futja në skemë njerëzve, është bërë që 93-shin. Zbulimi universal. Nice mos i sa ishin. Ai financuar nga taksimi për gjithë, pra kontribute. Ka qenë 93-shin. Funksionon prej shumë vitesh në botën e zhvilluar. Kështu funksionon Kanada. Dhe pas ka që 93-shin që funksionon dhe në Shqipëri, po thotë. Jo, është me kontribute, pra. Që 93-shin. Nuk është financuar nga taksimi për gjithë shumë. Ta do të heqin kontributet, o zonjë, shikos. Nuk duam të heqin kontributet, më zotëri, por kemi 900.000 vetë sot, por qarë do bërë një janarë 2017, pa me shpikon. Do të financuar nga taksimi për gjithë shumë gjithë. Do rëzoni sistemin 4 muaj para zjedhjeve. E kuptoni, do ta ndërtojmë gradualisht, sepse nuk ndërtohet për një ditë. Ju maksimumi për 3 muaj do dorëzoni pushtetin pasaj. Kë pushtet do dorëzojmë? Pushtetin do dorëzojmë. Maksim, ku? Neve do dorëzojmë. Por ne ku jemi? Ju do dorëzoni atij që do të bëjë qytetarët. Ju që ke filluar që më thoshë, nëse 22 vjetë, nëse do shkoni ditë 2017. Je ke bërë varfëri? Ore, nëse do shkoni ditë 2017. Po. Ndërkohë. Se më tepër s'ka mundsi shkoni. Ndryshimet e para që bëm në ligj ishin ato për zbatuar programin. Në atë ligjin ekzistues, ç'a bëm? Filluam me kontrollin shëndetësor bazë. Aty e thamë në ligj. Ka ky program, kontrolli shëndetësor parandalues, përfiton çdo qytetar shqiptar rezident. Ai është dyshim para që bëm. Që do të thotë, sot në Shqipëri, kjo grup mosh, rezident, janë 900.000 vet, të siguruar sot, figurojnë 385.000. Në vitin 2014. Sa pensionist ka Shqipëria? Atëhere, jo, sa pensionist, njërës, në këtë sa pensionist, grup Shqipëria mosh, Shqipëria ka 520.000 pensionist të gjitha në skemë. Po prandaj këtu thot do fillojnë të marrin këtë kujdes shëndetësor, të gjitha do shkojnë një herë në vit. Më thoni një pensionist që nuk ka shëndetësore, më thoni një pensionist do të marrin këtë kontroll shëndetësor pas pagesës. Ne jemi në media këtu. Le të dalë një pensionist të thotë që unë nuk jam i mbuluar gratis. Po të flasim për njerëzit në mosh pune. Janë 500.000 vet, po them në mosh pune që duhet paguajnë për çdo gjë nga xhepi. Po pa, dhe kjo është një kontribut në gjykim. Ore, po nuk janë punë, zotëri, s'kontribuojnë. Ata që janë. Dhe kjo është një problem pa drejtësie sociale. Jo, zotëri. Dhe ne këtë duam të zgjidhim. Thelbin e kësaj patrie sepse
Përveç kësaj, të gjitha ata që kanë. Në momentin kur në sistem vin dy vet, një me sigurime, një pa sigurime, kjo ka bërë që sistemi referimit mos funksionoj. Kjo ka bërë që të ushqehen pagesat në dorë dhe ka krijuar një sistem që e ka korroduar të gjithë kujdesin shëndetësor në Shqipëri. Zonj, më gjeni njëri geneza kryesore si i papun. Të dhe nuk është mbuluar nga skema, nuk ka qenë mbuluar nga skema deri në vitin 2013. Ky është njëri që ka qenë regjistruar si i papun. Le të dali. A shërbyer njëri që ka qenë i papun? Le të dali njëri që ka qenë mbuluar i papun, që ka qenë regjistruar si i papun. Që merr asistencë, që merr asistencë nuk ka qenë mbuluar me sistemin. Ka qenë mbuluar. Një të dali që merrin asistencë, ka qenë mbuluar. Po ata për hapë 40.000 vet. Po këta 900 mijë. Ata gjithë kanë qenë mbuluar ere. Ata 900.000 të tjerët që shkonin dhe paguarin nga xheku. Kuptoni që këta do thotë, këta s'po bëjnë asgjë. 1/3 e popullsisë së Shqipërisë apo gjysmë e popullsisë në moshpune duhet të paguajë nga xhepi i tyre. Këta janë sipas teorisë që kemi bër. Çfarë ka ndodhur? Me programin shëndetësor bazë që fillon tashi, 515 vet. Zonj, këta janë sipas teorisë. Si jetojnë në Shqipëri dhe nuk paguajnë kontribute, pra nuk kanë mundësi të shkojnë te doktorri, do të fillojnë të shkojnë një herë në vit për të bërë një kontroll paradalues. Sipas teorisë. Dhe ky është hapi i parë, sepse padyshim bulimi universal kërkon sigurisht të fokusohesh shumë tek parandalimi, tek diagnostikimi i hershëm, sepse praktikisht janë sfida botërore. Dhe dua ta përsërisë edhe një herë. Bulimi universal ekziston në Evropën e zhvilluar. Bulimi universal është në Shqipëri në 2009-ën. Në vende në zhvillim për krahat për RMT-i. Qofse mund të ndiqni çfarë deklaron presidenti i Bankës Botërore, i cili thotë, duhet të kthejm objektiv të botës në një vit, 2030. Zoti ministër, zoti ministër, zoti ministër, bën mandatin tonë. Ne kam shumë pyetje, po s'po mlinit dhe pyetje. Zoti ministër bën një lojë fjalësh. Është tjetër mbulimi universal, tjetër sistemi universal. Janë dy gjëra krejt të ndryshme. Jo, mbulimi universal, sistemi universal. Mbulimi universal, sistemi universal, financuar për gjithë. Jo, nuk është kështu. Sistemi, ose si që ka janë krejtë ndryshme. Po, që ka ndryshme. Sistemi universal lidhet me financimin. Dhe është temi brain bridge që thotë zotëria nga taksimin përgjithshëm dhe ka drejt. Që është? Mbulimi universal, është mbulimi popullsisë. Dhe mbulimi universal i popullsisë në Shqipëri, si pas të dhënave të OBSH-s, e zoni, është realizuar që në vitin 2007-2008, kur thotë OBSH-ja, që Shqipëria ka 97% të hapësirës dhe të popullsisë të mbuluar. Dhe jemi të mbuluar se kjo ka kjo ka qenë shumë mirë. Ky ka qenë objektivi. Ky zotri, ky ka qenë marrë prapë pushtetin, gënjen sot 800 mijë vjet që na dëgjojnë. Ky ka qenë objektivi i OBSH-s. Ky ka qenë objektivi që kanë mbuluar. Ky ka qenë objektivi i OBSH-s që në vitin 2000. Pra, dhe ky zotri thotë se nëse nuk do kishim këtë gjë. 97% e shqiptarëve. Nëse nuk do ishte kështu. Shqipëria nuk do kishte 3% pas ka ngelur. Nëse nuk do ishte kështu. Ka ngelur. Mund ta bëni edhe më shpejtë 3% jo jo. Nëse nuk do ishte kështu, Shqipëria nuk do kishte mortalitet infantil në 90 me një shifër. Nuk të kishe amtar 3.7. A, jo këtë në shka. Po ka lidhje fare me zotin. Ju këtë s'po e kuptoni. Por u po them, qytetar, shqiptar, që janë në moshpune. Sepse, në nashtë shazan që pas sigurim, duhet shkojnë të paguen gjatë shazanis për njësë të Ky është problemi. U arritën. Ky është problemi. Këto indekse në Shqipëri, u arritën. Se ne realizohen burim universal. Prandaj u rritën të indekse pozitive. Që në vitit 2007? Prandaj u rritën të indekse në Shqipëri, ndyshe sot arishin. Po këta zotrin, O nuk din nga shkenca mjekësore. Që thua diçka. Ta zotrin. Thuan 2011-ën bëra ligjin dhe 2007-ën e paska arritur. Po çfarë bën 2011-ën atëherë? Kur e paska arritur 2007-ën? S'ka lidhje me punë. Ka lidhje me shqiptarët, mund të gënjesh në kaq të trash. Mund ishte i pa ndërprerë. Si ishte edhe po pse bën ligjin 2011-ën? Edhe shiko, edhe në periudhën e qeverisë. Vetë the para 5 minutash bëra ligjin e ri 2011-ën e paska arrit 2007-ën. Në periudhën e qeverisë nano ka qenë e mbuluar. Ta themu të gjë, nga ana. Po s'ka qenë më zotrisë, që nga 93-shi deri sot. Ka qenë. Shqiptarët në mosh pune pa kontribute, nuk janë mbuluar. Se këta duan ta fusin sistemin i kolapsit, ta fusin gjithë 4 muaj para zgjedhjeve. Kuptoni çfarë arrin problemi këtu? 4 muaj para se dozojmë pushtetin, që është fundi limiti maksimal i dorëzimit, duan të shkatërrojnë sistemin të fusin vendin kolaps. Pra, që këtu është papritur. Dhe do vini ju që nga 93-shi 2015-ën pranoni që lapën varfë. Reformat e mëdha e përsëris prap. Bën vitin e parë dhe vitin e dytë për historitë. Po duhet kohë ta përgatitësh reformën në ndërkohë. Nëse ti i le spitalet bosh. 3 muaj para zgjedhjeve. Dhe le 40 milionë dollar borxhe. Duhet të rikuperuar situata e sotme. Do të kolapse plot. Duhet njerëz që vinë pra. E kuptoni? E kuptoni? Çfarë do bëjmë 2016-ën tani për shëndetin? 2015-ën apo? Jo, 2015-ën 2016-ën. Ne kanë për 17 sa. Po pra, po prandaj do ta pyes. Sa po të kthehemi nga publiciteti, lutem. Do ta marrim një herë këtë përgjigje. Mos u largoni. Po flasim për sfidat, për problemet e shëndetësisë, zoti Beqa. Ju thatë që efekti i reformës që do të në merrni për shëndetësinë falas apo mbulimin universal që ju thoni do të jetë zbatimit. Fillimi i zbatimit do të jetë në janar 2017. Ndërkohë jemi janar 2015 edhe shqiptarët
Nuk janë gjithë të kënaqur. As nga aksionet që keni ndërmarrë ju, as nga ato, ka një pjesë janë shumë pak kënaqur madje. Siç mund të kenë qenë më herët, disa dhe më shumë, disa dhe më pak. Çfarë do bëni për ta tani për shëndetësinë? Patjetër, sigurisht që ai që ka nevojë për kujdes shëndetësor, ka nevojë sot. Dhe sigurisht që nuk ka drejtën e tij të mos ketë kohën për të pritur reformat. Ose ti jeni dyshues gjanë se shumë reforma janë premtuar. Dakor, po që duan kohën e tyre. Sigurisht unë thash që viti 2015 do të jetë viti i zbatimit të angazhimeve tona programore, do të jetë viti i funksionimit realisht të programit kontrollit bazë shëndetësor, do të jetë viti i ngritjes të shërbimit kombëtar të urgjencës, që duam të filloj të zbatohet në 1 janar 2016, do të jetë viti i zgjerimit të shërbimit spitalor në Shqipëri, me shërbimet treja spitalore që do të fillojnë për herë të parë në spitalet rajonale, do jetë viti i fuqizimit të shërbimeve spitalore universitare dhe viti i fillimit të financimeve, të zbatimit financimeve të mëdha të shëndetësisë, apo le të themi viti i fillimit të punës reale masive në kantierin e shëndetësisë. Janë shumë projekte të mëdha, janë financime të mëdha që ne i përgatitëm dhe tashmë do të fillojnë të zbatohen. Është një kredi financim nga Banka e Këshillit të Evropës, 17 milion euro, cila duhet shoqërohet edhe me 6 milion euro nga buxheti i shtetit, për dy kolona të rëndësishme në QSUT. Është kirurgjia e përgjithshme dhe ja këto që janë pamjetu dhe rehabilitimi i plot i spitalit të sëmundjeve të brendshme apo gjashkaçit, që kemi mësuar ne ta quajmë në gjuhën e përditshme, që është me vërtet një gjendje shumë të rënduar. Së dyti është mbyllja dhe fillimi i zbatimit të një programi shumë të rëndësishëm të Bankës Botërore për të financuar sistemin spitalor me 40 milion dollar. Është zbatimi i plot i programit. Që i do i meni nga buxheti apo i keni ekstra? Jo, kredi e Bankës Botërore. Kredi e Bankës Botërore. Po flas për financimet e huaja. Është viti i zbatimit të plot të programit të shëndetësisë elektronike, që është një financim i filluar që në muajin shtator 14 milion euro me financim të qeverisë austriake. Është plotësimi i fuqizimit të radioterapisë me një prap financim 2 milion euro të qeverisë austriake. Janë 5 milion euro financimi qeverisë italiane që e gjetëm të plurosur sirtar që nga viti 2006 për të fuqizuar me pajisje spitalin ton të traumës apo spitalin ushtarak. Është zbatimi po me 5 milion euro i fuqizimit të sistemit parsor që financim italian në Korç, Peshkopi, Gjirokastër dhe Tiranë. Janë dhe 10 financime që shkojnë për pajisje apo vetëm për ndërtim muresh edhe për lëvizje. Për pajisje. Kryesisht për pajisje. Në rastin e Gjashkaçit, do ketë duhet një rikonstruksion me themel i atij spitali. Për shembull, në rastin e spitalit traumës janë vetëm pajisje. Ndërkohë, janë dhe 10 milion franga zvicerane po për të mbështetur shërbimin shëndetësor pasor grant. Ndërkohë kemi edhe disa projekte të tjera, por që ne për ne janë shumë të rëndësishme dhe një nga ata shumë i rëndësishëm është një projekt me financim qeverisë italiane në bashkëpunim me rajonin e Toskanës, i cili është në përmbushje të angazhimit ton programor për të vendosur në Shqipëri një sistem modern të llogaritjes së kostove të shërbimit spitalor, sepse pavarësisht nëse e financojmë me kontribute apo me taksinë përgjithshëm, shërbimi spitalor duhet të funksionojë si një shërbim në formë ndërmarrje, që ofron një shërbim që ka një kosto dhe pastaj ai që e financon, pavarësisht nga mënyra, do duhet ta bëj këtë gjë. Duam ta fillojmë tani, sepse duhet që brenda 2 vjetësh, sipas angazhimeve programore, këtë ta kemi të shtrirë në të gjithë spitalet universitare dhe rajonale të Shqipërisë. Është një element shumë i rëndësishëm që pastaj na ndihmon për të patur një financim shumë transparent dhe për të shpjeguar tamam qytetarëve shqiptar se ku shkojnë parat, ndryshe nga sot tani. Kemi bërë hapat e parë me paketat shëndetësore dhe ndërkohë edhe numëruam gjithë projektet. Po, dhe po flasim për 2015 dhe ndërkohë lista spitalore e barnave do të jetë më e pasuruar. Jo, i lëm pak barnat, mbetemi këtu. Dakor. Unë dëgjova me vëmendje zotin ministër dhe më bëhet qefi, sinqerisht më vjen mirë që të jenë gjithë këto projekte për të ardhmen. Por problemi është ndryshe. Zoti ministër po flet sot sikur të jetë në fushatë elektorale dhe sikur nuk ka qeverisur akoma. Zoti ministër haron se ka një vit e gjysë i qeverisë dhe sot duhet të thotë çka ka bërë në të një vit e gjysë. Të bëj bilancin. Padyshim.
Atë këto që do bëjt, do diskutojmë pasi viti, unë jam dakord, i hapur, edhe pasi viti ulem këtu, diskutojmë prap, edhe kur vi fushata elektorale diskutojmë prap, që është bërë, por gjatë diskutojmë mbi atë që është bërë. Jo mbi atë që do bëjmë, se ato, atë që do bëjmë, mund të thotë, e ka thonë fushata elektorale me shumë të drejtë, se është e drejtë e ti të thotë fushata elektorale. Sot, elementi kërësot që është bërë, ne kemi një vit e gjysëm, që kemi qeverisje të majtë, në Shqipëri, në Shëndetësi, dhe jo vetëm se është bërë gjë. Por realisht, vendi tha, e theksoj prapë, sistemi shtetësor ka ngeli bllokuar. Unë i lutem, zotit ministër, të shkoj skaroj të probleme me kolektet në spitale, të si të këto kohë janë vazhdimisht për televizore, në media, me infermierët. Sepse ata po ngrën probleme tragjike të sistemi shtetësor shqiptar sot. Mungesa gjigande, galopante. Pra, është më e mirë me shku me skaru ata. Pse po ngjë, unë i njoh ata, i kam koleg, dhe pjesa dërmues aty janë të majt fare. Bile, është janë njerëz absolut me vlera. Pra, është mirë me shku me skaru, ku janë problemet? Dhe jo të themi sot çdo bëjmë në të ardhmen, sot mbas një vit e gjysmë qeverisje. Kjo nuk shkon. Unë në një vit e gjysmë qeverisje nuk ka pas asnjë investim në sistemin shëndetësor shqiptar. Qof publik, qof privat. Më thonë, në periudën e qeverisës përpashme, ka pas 100 miliona euro investime. Jo që ka shkuar mirë, ka pas dhe shumë probleme tjera, absolutisht. Më thonë, një investim në sektorin privat, që po bëhet në sistemin shëndetësor, që ka pëhesën, që që bënë spitalit të tëra. Ku pëhesën, që është investimet të mdhaja në bërë sektorin publik sot? Shikojmë buxhetin 2015-ës. Le të shikojmë buxhetin 2015-ës. Është varfëri e plot. Është varfëri e thellë buxheti 2015-ës. Është varfëri në investime që seksojnë kujdesi parsor nuk ka asnjë investim në 2015 në buxhet. Ka projekte, kur të vinë ato projekte, diskutojmë. Kur të bëhen, hajde, unë jam dakord, i hapur të diskutojë ato projekte. Edhe mund të përgjigjemi kemi bërë po. Por ama sot për sot nuk kemi gjëra të tilla. Në investime të mëdha, në investime në strukturë me fondet e shtetit nuk ka. Kur të bëhen ato tjerat, kur të përfundojnë, kur të shikojmë. Ja, ta pyesim për përgjigje, unë jam dakord të shikojmë. Ose këto që s'janë bërë deri tani. Problemi është këtu. Po, dakord. Merrni krahasoni pak a herë me që o nuk desha thresha vite mbrapa të drejtën. Dhe nuk ka pse me këto vite mbrapa. Qose do të shikoni, merrni shikoj investimet që janë bërë 2013-2009. Shikoni krahasoni me këto. Ka një janë sinata me ditën. Pra, problemi është. Problemi është se këta zotërin gjetën një teknologji të lartë, gjetën rezonanca, gjetën skaner, gjetën akselerator linear, gjetën sandriumin të bërë, dhe se kanë vënë punë akoma. Dhe sot, që diskutohet sot në mjekët, nuk kanë ngrohen për spitale, të gjoni atë doktoreshën e qenës traumatologjike së është. Ska ngroje, asë në salë operacionit, asë në animacion. Ju e dini që në për spitale sot nuk ka proteza në qenën traumatologjike. Ka një vit, dy vjetë s'ka proteza, nuk ka plaka për të fiksuar kosën, në bëjmë pacientët. Punojnë me osteoz, nuk punojnë me materiale metalike. E dini këtë gjë ju që nuk ka proteza? Pra, ne, shiko, unë nuk them që një sekond. Unë nuk them që ne jemi në Mozambik apo në Somali. Themi shëndetësor toni, nuk më thotë që i kam se shqyqyr pasam të radha antibiotik, ose pasam të. Themi shëndetësor dalohet për një njësisi shërbimi të lartë Shqipëri, shërbimi vëndë Europian, ndajtë të smurit. Këtë morën për Shqipër. Dhe thanë do bëjnë falas. Ja, të përgjigjet. Këta thanë do ulin çmimet për qytetarët. Këta nuk ka pse të thonë do ulin çmimet. Sepse nuk është programi i tyre ulë çmime. Programi i tyre është falas. Qytetarët shkojnë në farmacitë, marrin lashin falas. Kjo është çka kanë thënë. Okej. Po. Dhe kemi përgjigjet. Pra këtu është esenca. Dakor. Zoti Beqen. Me sa duket, zoti Sheu, masi në pjesën e parë e kuptoi që s'mund të thosh asgjë shqiptarve. Në pjesën e dytë e uli nivelin dhe filloi të thotë gënjesht. Nuk është e vërtetë që s'ka ngrohje në spitalin e traumës, nuk është e vërtetë që s'ka ngrohje në sallën e operacioneve. Nuk është e vërtetë. Nuk kanë animacion dhe nesër gazetarët mund të shkojnë ta provojnë si kanë të gjitha të tjera. A kanë ngrohje në të gjitha spitalet? Po kanë ngrohje në të gjitha spitalet. Në të gjithë Shqipërinë. Në të gjithë Shqipërinë. Po dëgjoj. Po ka patur probleme. Ata që rinë me batanie rinë nga qefi. Ka patur probleme. Ta them unë, ka patur probleme në spitalin e Bulqisë javën e kaluar dhe kemi probleme më të gjata në spitalin e Librazhit. Ndërkohë që në sallë operacioni nuk mungon asnjë vend të Shqipërisë, në rëmanacione nuk mungon asnjë vend të Shqipërisë, sistemi i ngrohjes punon nëpër spitale duke u ndezur dhe u fikur në 10-12 orë për të ruajtur ngrohjen në gjithë
gjatë 24 orëve. Domethënë ka ngroje. Kjo se ekziston problemi ngrojes. Nuk e them, e ka thënë doktorët, hapo me emër, mbiemër, kanë dalë në media për këto gjëra. Çfarë u bën 2014-ën? Dhe shumë mirë që jemi dhe mundsi. Nuk e them unë gjë fare. Çfarë u tha në 2014-ën? Kanë thënë kolegët. Në 2014-ën ne i thonë që mbaruam ndërtimin e rikonstruksionit dhe të pajisjes të spitalit neurologjik. Brenda muajit janar do të vihet në punë. Në 2014-ën ne vazhduam dhe përfundojmë në pranverë spitalin e ri psikiatrik në Vlorë. Në 2014-ën ne filluam zbatimin e kontratave në shërbimin parësor dhe ato që ju fola pak më parë me financimin italian bëhen efektive brenda 4 muajve të parë të prillit se kanë hyrë në fazën e lëvrimit. Pra, edhe në Korçë, edhe në Tiranë në shërbimin parësor. Janë bler 20 autoambulanca të reja për shërbimin kombëtar të urgjencës sepse flota e tyre që gjetëm ishte në gjendje mizerabël. U shtua me një helikopter të ri flota helikopterëve të urgjencës mjekësore sepse në 1 janar 2017, ata që kemi nuk na i lejnë më që të fluturojnë, se kanë bërë orë të tyre dhe do duhet ti plotësojnë. Si po them që kemi bërë, më zotëri. Mburim me këto gjëra. Dërko, ne blem 4 helikopterë që në 96. Po pra, dhe pastaj erdhi dita. Po dhe erdhi dita, drejtë, është normale. Pastaj, nuk është kjo për të mburë. Një rezonancë magnetike, një skaner të ri për shpitalin e traumës, dy angiograf të ri, një për të zëvendësuar një të 96-ës dhe një për ta vendosur brenda 6 muajve në Shkodër për ta shtirë për Red Park të shërbim edhe jashtë Tiranës, vum në pun akseleratorin linear në neurokirurgji. Që ishte marrë... Po si ishte vënë pun, pra, po si ishte marrë si ishte vënë pun. Ishte pun, shekone vetë. Filluam ndërtimin e bunkerit të akseleratorit të dytë, që u fola pak më parë. Po si ishte investimi juaj, thotë. Edhe kjo ishte bler për para, Kush e kishte paguar përpara dhe i dyti? Ai s'është paguar akoma. 113 është kontratë, 113 është kontratë. Po s'është paguar si gjë më. 113 ka dalë një herë. Dhe ndërkohë, jo, është fondi austriak. Dua të prek diçka shumë të rëndësishme. Po, është e vërtetë që në vitet e mëparshme ishin bërë dhe janë bërë investime në pajisjet biomjekësore. Po fillova punën si ministër, gjysma e tyre punonin dhe ishin lënë në mëshirë të fatit pa asnjë kontratë mirëmbajtje. Sot i gjithë inventari i pajisjeve të rëndësishme biomjekësore në Shqipëri, është futur në një regjim normal mirëmbajtje, që edhe nëse dëmtohet, shumë shpejt fillon punë. Dhe ndërkohë, ç'a është bërë në 2014-ën? Po e përsëris prap, tashti, se në fund fundit, investimet i bëjmë barnat furnizojmë shumë për qytetarët. Po jo marrë shërbimin e onkologjisë, me qënë se ka të dalë dikush, po mjek, që thotë që mungojnë barnat. Atëherë në shërbimin e onkologjisë, çfarë është bërë? Pacientë shtruar, 36% më shumë. Pacient trajtuar me radioterapi, 8% më shumë. Vizita ambulatore, 175% më shumë. Ekzaminim me biopsi citologji, 128% më shumë. Total ekzaminim radiologjik e endoskopik, 107% më shumë. Dhe ndërkohë, testet markuese tumoral, 280% më shumë. Janë të gjitha volumet të bëra. Meqense jeni te onkologjiku, sa më ka ardhur mua një koment. Po. Pse e keni ndryshuar mënyrën e marrjes së ilaçeve te onkologjiku? Dikur kishte transparencë, pacienti i merrte vetë ilaçet në farmacinë e spitalit dhe asistonte në përgatitjen e tyre për kimion. Po. Sot procesi bëhet nga infermierët dhe pacientët thjesht i nështrohen kimios pa ditur se çfarë është vënë aty brenda. Dhe çfarë cilësie kanë? Atere, kjo është aty, është rasti që erdhi tashmë te onkologjiku meqense e përmendet, ë? Nuk besoj se pacienti duhet të jetë prezant kur përgatitet medikamenti i tij. Ka një protokoll që e di mjeku, vin për bërësit nga farmacia, kemi vënë një sistem të monitoruar. Jo, problemi është çfarë cilësie u zëvendësohen ilaçe që nuk kanë nga farmacitë. Jo, më ilaçet janë. Po pra, në rastin buxheti i citostatikëve në vitin 2014 është 2 herë më i madh se në vitin 2013. Furnizimi me barna në volum është edhe më shumë se 2 herë më i madh. Tashi vim tek spitali i traumës. Po krahasim 2014 me vitin 2013. Në radiologji, 127% më shumë ekzaminime. Kuptoj, me shifra nuk e kuptojnë zotë shumë. Po sepse janë 2 herë më shumë volume. Ju e masni me volume, e kuptoj, pra ju e masni me volume. Ata e masin me cilësinë e shërbimit që marrin si individ. Po çfarë do të thotë? Në qoftë se janë bërë 2 herë më shumë ekzaminime, ka diçka. Do të thotë, nuk u sumurën 2 herë më shumë shqiptarët. Nuk i bënin, të drejtë shkolit i bënin me pagesë, i bëjnë pa pagesë në spital. Ka diçka. Dhe kjo është ajo çfarë po them. Kemi bërë brenda vitit 2014. Ka diçka tjetër. Me të njëjtat burime financiare, infrastrukturore dhe pajisjesh, shumë të më volum që e kanë përfituar shtetet shqiptare individualisht. Ka diçka tjetër. Dhe ndërkohë pa krijuar asnjë borxh të ri. Ka diçka tjetër. Dhe duke shlyer 40% të borxheve. Ndërkohë ka investime shumë të rëndësishme në shëndetësi që do ndodhin këtë vit, sepse edhe nëse nuk arrin të pasqyrohet në
shifrat e buxhetit, investimin për kontrolin shëndetësor bazë, që ka filluar të zbatohet, dhe është në momentin e parë rreth 14-15 milion dollar e bën një kompani private. Në çdo qendër shëndetësore shqiptare, brenda 45 ditëve të ardhme do të krijohen kabinetet e check-up-it, ku do të ketë pajisje mjekësore, do të jenë 20 laboratore të ri për ekzaminet e tyre dhe nuk janë shifra që pasqyrohen pari... në ato tabelat e buxhetit, por janë investime që pari... me bashkëpunime private pari... i përfiton shëndetësia publike, qytetarët e marrin atë shërbim pa pagesë, do të shlyhet sigurisht nga financimi i shëndetësisë në 10 vitet e ardhshme. Së pari zoti ministër përsëri vazhdon me atë mendim atë qendrim që thotë këto do bëjmë stash, sikur të jemi sot në fushat elektorale. Sa kanë bërë 2014, nuk këto do bëjmë. Përmendi spitalin e neurologjisë. Është programi i 2011-s. Pra, realisht në këtë 2000 në këtë një vit e gjysmë nuk ka asgjë të madh. O zoti, un kam shpenzuar 1.4 milion dollar për këtë punë. Zotria përmendi çka programi, programi letër. Zotria përmendi çka kanë qenë financimi i ka dalë qajrë. Jo, më financimin ka pasur gjithë dark. Zotria ka qenë gjithë dark ka pasur gjithë. Asnjë gjithë dark ka pasur gjithë financimin. Zotria përmendi çka. Është financimi i buxhetit. Zotria, zotria, asnjë gjithë dark. Ka qenë tërë financimi. Sa për problemet e tjera spitaleve, unë nuk do zgjatem. Unë edhe e përsis prap. Duhet me shku, me bistu me ata mjek që ngritën të probleme. Janë ata që sot kanë dalë me emër, mbi emër në gazeta ku do. Keni biseduar me këta mjek apo dhe me tjerë që kanë qenë? Padyshim do të vazhdoj. Jo, më vjen një tjetër koment tani do të çfarë debati bëni për spitalin, ku jemi larg se dhe si pas Leukoplas dhe ju vetë pacient. Shiko, të vazhdoj me një mjek që del dhe deklarohet. Shiko, vetë deklarohet që jam zëvend shef. Kur zëvend shefi ekziston si pozicion, shiko. Po skanci, nuk është zëvend. Kur vetë deklarohet, kur nuk thot vërtetën për vetë deklarimin, sigurisht ato që thot nuk janë të vërteta, se unë ju aprovova çfarë ka ndodhur në onkologjik vjet. 18.000 akte mjekësore në 2013, 10.000 akte mjekësore. Shiko, ja tash më vin dy gjëra nga. Po ka shumë komente që vin duke i zeurojnë dot gjëra. Në trauma, në sallë operacioni nuk ka ngroje. Po në gjirokastër, në kardiologji më thot. Në reanimacion e kardiologjisë nuk ka ngroje. Po ka më tutan, ai ikim tash shifrën. Në reanimacion ikim tash çoj një operator. Kjo është një problem që jemi këtu deri 11 pa 10. Unë do një operator dhe unë do të përgjigjem. Shumë lumtur që ministri verifikoi se këto janë probleme që po ngrihen sot. Unë nuk po ngro. Kemi dhe një orë këtu. Ka probleme. Ka probleme po ngro opinioni publik, po ngro opinioni mjekëve, po ngro të gjithë dhe duan afrontuar. Problemet nuk zgjidhen. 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 Problemet nuk zgjidhen duke thënë nuk janë. Problemet zgjidhen. Ai mjeku që është afrontuar. Në onkologji nuk punohet, po të them 80% më shumë. Zoti ministri përmendi një diçka tjetër. Përmendi një diçka tjetër dhe edhe kjo është për të ardhmen, ëh, se nuk po flasim asgjë që kemi bërë, po flasim gjithëm ç'do bëjmë. Sigur sot po sot akoma s'kemi ardhur në pushtet. Tha që do bëjmë check-up-in dhe bisimin e popullsisë të moshës, nuk e tha me hopsira, po nuk e tha. Jo, nuk e tha me hopsira, jo, nuk është në gjë, nuk e tha me hopsira, por është e thënë. 40 deri 65 vjeç. Me një vlerë që llogaritet mund të shkojë deri në 120 milionë euro në 10 vjet bashkë me TVSH-n. Që kap do kapi pjesën siç pas zotit ministër me një flu me një mos gabojmë me numrin e parë 470.000 banor, mund shkoj deri në 900.000 banor me 40. 900.000 është grup mosha që sot. Mosha pikë, çdo ska. Me siguruar 385.000. Me një shpenzim gigant që nuk është i vogël dhe me një koncesion ndaj një firme private, e cila nuk ka ekspertizë mjekësore, 10 vjeçare. Pra disa herë më tepër se mandati i qeverisë së këtij të ministrit dhe të qeverisë bashkë. Tu kanë gjatë pa rregull. Nuk mund të bësh të tjera marrëveshje koncesionale për bilen shërbim me afate kaq të larta se sa mandati tënd qeverisës. Sepse, ja ku po ta them unë ta them ta sot ku ta them. Që ne e konsiderojmë jo efektiv, jo racional, jo transparent dhe jo zbatushëm këtë gjë. Dhe në momentin që ne do fillojmë zgjedhjet, ne do godasim këtë iniciativë, jo nëse se nuk është në përputhje me interesat e shëndetësisë shqiptare, është një shpenzim i harxhuar. Kot. Është një shpenzim te mundësive të shëndetësisë shqiptare, ku shëndetësia shqiptare ka shumë më tepër prioritete. Çdo gjë mund bëhet, çiko, çdo gjë mund bëhet, mund thuash që edhe jo, do të bëj. Jo, po policisë koncesionet dhe qeveria juaj përpara, ndoshta jon shëndetësi, po në fusha tjera me afat gjatik. A jo, këtu është blerë, këtu është pagesë, këtu po paguhet. Nuk është edhe nuk është ide, nuk është këta i dhan koncesion lumin, edhe hidrocentrali jep lek, i fut në sistem. Këtu është tjetër gjë fare, ndryshon sistemi. Ndryshon koncepti. Pra, problemi është këtu që
Në shënësi, mund të vazhdoj çdo gjë, mund duket, okay, çdo gjë mund duket e mrekullueshme. Mund fut edhe robotë speciale në riabilitim, që bëjnë nga 200.000 euro sopa. Edhe në po do, mund të duket, po çdo gjë ka një racionalitet. Midis rentabilitetit, kosto, efektivitet. Në këtë rast, ne jemi përpara një projekti, i cili nuk ka asnjë nga këto elementet pozitive. E para një nuk është transparent. Nuk është ku do dalim, çfarë synojmë të dalim me këtë projekt? Çfarë do gjejmë me këtë projekt? Ku do si do sillemi pasaj mbetej me këtë projekt, me rezultatet e këtij projekti? A nëse duam të bëjmë projekt për ditur së mundshmërinë, bëjmë thjesht. Marrim grupe kontrolli. Merrim 2000, 3000 pacientë e bëjmë. Së treti, pse do ngërëm një sistem të tërë laboratoresh private dhe laboratoresh ku neve mund të forcojmë sistemin tonë shëndetësor publik me këto para? Janë rreth nga 5 deri në 10 milion euro në Viçkon projekti. Shpak. Janë shifra gigante për varfërinë e sistemit shëndetësor shqiptar. Është një projekt që del jashtë caqeve të rekomandimeve të OBSH-s. Nuk hapet. Nuk e ka. Është një projekt që nuk e bën as i vend tjetër në këtë mënyrë. Që ti i bie i gjithë popullsia 40-65 vjeç, çdo vit të bëj check-up ka shumë pak lëviz, hyn ose del në këtë vale, valle kjo gjë. Elementi i tretë. Pse prashtojmë të moshën e tretë? Pse nuk merrem dhe moshën e tretë? A erë pyetja është kjo, a nuk do jetë më mirë që këto fonde neve t'i hedhin në përmirësimin e kujdesit pastor shqiptar dhe të realizojmë të bëjmë atë që bëjmë sot, se sot edhe sot që është një qytetar shqiptar që do të bëj analiza shkon te miku familjes dhe miku familjes gratis. Ja. E çon ta bëj. Jo. I kshu jeni detyruar ta bëni. Jo. Kur miku familjes gjykon ta shtysh. A kur gjykon ta shtysh? Bravo, thuhet vërtetën. Gjykon ta shtysh. Vërtetën. Dhe nëse është i siguruar. Dhe jo gjysma e pasiguruar. Jo, të gjitha janë siguruar. Jo, jo, jo. A qose bazo. Jo, jo, jo. Jo, jo, një sekond, një sekond, një sekond. Ajo do të bëni një. Zoti ministër më ndezi diçka tjetër. Nëse ka pas një vit e gjysmë qeverisje. Ka nën gjysmën e popullsisë pasiguruar për gjithë atë. Po gjithë ka çikur. Qose ka një, qose ka efekti në fetreshin e gjysmës. Qose ka një vit e gjysmë qeverisë dhe ka nën gjysmën e popullsisë. Që në fetreshin që efekti. Qose ka nën një vit, një gjysmë e popullsisë pasiguruar, mbas një vit e gjysmë është puna e tyre, s'është puna jon. Ne ja lam siguruar të gjithë. Po, patjetër. Ne ja lam siguruar. Qose sot e kanë gatandisur në këtë pikë, është puna e tyre. Pra, ky depistim është një depistim irracional, i cili realisht nuk është, nuk e gjen asnjë vend tjetër të botës. Britanikët kanë kaq kohë që kanë menduar të bëjnë të tilla depistime dhe kanë hequr dorë dhe s'kan bërë. Dhe nuk kanë bërë. Të lexosh shkrimet. Kanë kohë që kanë menduar. Po, që diskutojnë në gazetat e tyre. Diskutojnë. Dhe nuk e kanë bërë. Dhe, se e gjejnë jo racional, jo fiktiv. Si edhe argument që thotë jemi avangarda dhe para. E gjejnë jo racional, jo rentabël, kosto shumë e lartë për përfitime të dyshimta dhe jo të qarta, që nuk ndryshon as mundshmërinë, as mortalitetin s'ka ndryshuar, s'ndryshon dhe as kujdesin shëndetësor ndaj smurit. Ta lëmë të përgjigjet. Pra, realisht është një element i cili un po ta them e përsëris prapë dhe them shumë qartësisht, ta dëgjoj edhe firma që ka fituar, që ne ditën që do fitojmë nuk do ta zbatojmë të kontratë, sepse për ne është jo transparente, jo e qartë, jo rentabël, jo në përputhje me interesat e shëndetësisë shqiptare dhe jo në përputhje me rentabilitetin që do të kenë financime ka ndaja në shëndetësinë shqiptare. Mirë, do të shohim zoti Sheu se ka dhe deklarata shpeshherë që kur jeni në opozitë janë të ndryshme, por kur vinë në pushtet pastaj rregullohen, po. Do ta shohim këtë. Këtë gjë e kemi diskutuar mirë, qartësisht me kolegë, me specialistë nga më të mirë që ka Shqipëria. Dakor, mirë. Do të vijë. Edhe del jashtë konceptit të OBSH-s. Dakor, në rregull. Atëherë. Së pari, po nis nga fundi. Nuk është as pak e vërtetë që del jashtë kompletit kontekstit të OBSH-s, përkundrazi. OBSH-ja nuk e rekomandon gjikundi. Fort diagnostikimin e hershëm, parandalimin dhe padyshim, nëse do të shkosh tek bulim universal, do të duhet sa më shpejt të zbulosh aq më pak do të kushtojë nesër. Së dyti, për të thënë shqiptarëve, kostoja maksimale vjetore, nëse në të do të arrin të marrin pjesë të gjithë grupe popullësia, pra 900 mijë vet, është e barabartë me 4% të buxhetit vjetor të shëndetësisë publike në Shqipëri. Së dyti, nëse dikush, sigurisht shkon ke doktori i familjes dhe i thotë, dua të bëj një check-up, ai nuk ta bën. Doktori, mjeku i familjes, nëse dyshon që ke një smundje të referon, por nëse je i siguruar e bën pa pagesë, se po ishi pa siguruar, siç janë më shumë se gjysma këtë grup mosh duhet të paguajnë. Dhe tarifat aktuale për të bërë ato çfarë përfshin check-upi janë 5300 lek për një individ. Ndërkohë gara mundësia për të bërë një investim të madh fillestar pa paratë publike, e amortizuar në kohë brenda 10 vjetësh, kushton për çdo kontroll
1537 lekë të reja për një kontroll në vit të një qytetari plus të VSH-n. Lekët e VSH-s paguhen këtu dhe shkojnë prap pa në buxhet. Ndërkohë, do të ofrohet në qendrat shëndetësore publike. Do të bëhet nga mjekët dhe infermierët e qendrave tona shëndetësore. Operatori privat është zgjedhur për të mos patur 15 apo 20 kontrata furnizimesh të ndryshme, që pastaj të funksionojnë bashkë, për të garantuar vijimsin e furnizimit me kite reagent, për të garantuar mirëmbajtjen e pajisjeve, dhe sigurisht, në një kontekst të tillë, me një investim që shtrihet në 425 qendra shëndetësore të Shqipërisë, i shoqëruar me 5 njësi të lëvizshme për të arritur mbulimin në zona shumë të larta, ka ardhur në këtë garë që ka qenë e publikuar, e bërë në mënyrë transparente dhe midis konkurrentëve ka patur një fitues. Sigurisht që duam që me këtë gjë të fillojmë të zbulojmë në një stad të hershëm sëmundje që sot janë nga shkaktarët kryesor të sëmundshmërisë së lartë në Shqipëri, të shkurtimit të viteve të shëndetshme, të fatalitetet parakoshme që janë sëmundje kardiovaskulare, të diabetit apo një kancer i caktuar. Pra, ky është konteksti për cilin bëhet kjo çfarë. Ndërkohë, ka edhe një moment në cilin ne besojmë se me këtë është pikërisht ajo që e theku zoti Shehu, që e forcojmë shërbimin shëndetësor parsor. Qytetarët shqiptarë fillojnë të shkojnë në qendrën shëndetësore të vendbanimit. Krijojnë një marrëdhënie të re me mjekun e familjes, pa patur drojen nëse duhet paguajnë apo jo në ndor apo me tarif, sepse është një gjë që mbulohet pa pagesë nga ata. Zoti ministri, në këtë pikë kemi kresisht aproche të ndryshme dhe pikpamje të ndryshme. Realisht unë e shpjegova element atë mendimin e mia zoti zgjat sepse kjo është çështje qendrimesh. Por do të them të gjë që vërtet do të involvohet si kujdesi pasor shqiptar, po do involvohet vetëm në elementet klinik. Të gjitha laboratoret bëhen nga privati. Në vend të forcojnë laboratoret e publikut. Së dyti, kërkojmë të shpenzojmë për të laboratore në vit rreth 5 milionë euro. Jo. Ja 4 milionë, ose 5 milionë. Ja 4 milionë. Kur? Për 400 mijë nuk janë. Jo, jo, nuk është. Po si janë laboratoret? Laboratoret që janë për laboratoret, si, po ti ke 50-90 milionë euro. Mor po në fund të koncesionit, investimi ngelet, na ngelet ne. Koston, koston e prerimit është që nuk është shumë. Në 3 vite të fundit nuk është shumë investohet. Pra në fund të koncesionit, asetet ngelen publike. Koston e projektit. Nuk është mbaron ai dhe ikën. Koston e projektit ke 5-10 milionë euro në vit. Do të thënë pra për grup 370.000 banorë ke 5 milionë euro. Po 370.000 banorë. Për 400 sa mijë. Jo, jo, 900.000 grupi. Jo, jo, 900.000 shkon 10 milionë euro pra. Shkon 10 milionë euro me 900.000 kostoja. E pra, kurse, shiko, në Shqipëri sot. Po kostoj gjithë, shiko, e gjithë logjistikës. Është shumë e thjeshtë. Të kesh laborator në çdo shtat të Shqipërisë sigurisht me 5 makina që lëvizin. Jo, jo, makina do marrin. Do marrin ti të bëjmë kuvam, që të bëjmë kuvam mirë pa para, pa u paguar. Pra, shiko, do pagu do marrin rrogën me familjes më shumë. Me rrogën, edhe ti edhe tashi me rrogën. Po pra, unë ti do bëj. Pra, është suplementare. Jo, nuk është suplementare. Edhe tashi me rrogën me familjes. Mjeku të familjes. Po i heqim 30% të ngarkesës burokratike që i lat ju. Ne do merret presidentin e qytetarëve. Do të them vetëm një shifër. Me ata njerëz që kanë mbulimin e tij. Unë do të them vetëm një shifër për të llogaritur kostot dhe për mua absolutisht mos efektivitetin e kostos. Ne kemi sot në Shqipëri të shtruar, në gjithë spitalet shqiptare shtrohen në vit rreth 440.000 pacientë. Për të gjitha laboratoret e spitaleve shqiptare, për 440.000 pacientë, jo një të shëndosh që bën një analizë, pacienti mund ta bëjë 10 herë një analizë. Ministria e Shëndetësisë shpenzon për materiale konsumi dhe për kite dhe për laboratoret, jo për pajisje, për këto gjëra, 500.000 euro në vit. Kurse kosto e këtij projekti mund shkojë deri në 10 milionë euro në vit. E kuptoni që është një egzagerim, është një mënyrë realisht absurde dhe jo racionale dhe jo e qartë e përdorimit të fondeve publike. Dhe edhe një, jo, edhe një do të them, që gjithë ky projekt është me fonde publike. Po, projektet e ministrisë me fonde publike janë. Është tërë me fonde publike, sepse në materialin e shkruar thuhet financimi privat, nuk është financim privat. Është fond publik i tërë projekti. Dakor, keni për këtë se duhet një përgjigje apo e lëm kaq? Edhe një herë, sigurisht që ne kemi marrë përsipër të mbulojmë kostot vjetore të çdo kontrolli për çdo qytetar, të shtrirë një periudhë të tillë që ai që ka interesin e tij, por duke garantuar që
në fund të periudhës 10 vjeçare. Asetet mbeten publike dhe një nga me peshë të mirë në vlerësim ka qenë sa është investimi në 3 vite të fundit në mënyrë që në vitin e 10 ato asetet të vazhdojnë të funksionojnë duke qenë pronë publike, se ky është parimi i partizanit publik privat. 10 vjetësh ato gjëra janë kandal. Ose pse nuk po them pra 3 vitet e fundit kur deri në sot. E kuptoni apo jo? E kupton çfarë lojë fjalësh është? Pra me këtë gjë që mas 10 vjetësh të jenë të reja, këto fonde duhet të investojnë 3 vjet e fundit. Mua, unë i propozoj, këto fonde t'ja ndajmë kujdesit pastor, të forcojmë laboratorët që janë, të përmirësojmë sistemin. Laboratorët që janë, më zotë. Ato që janë. Me analizat këto po i bëjmë. Të funksionojnë laboratorët për gjëra të tjera ato laboratore. Të forcojmë laboratorët e spitalit, se ka është fond i madh. Po sigurisht me laboratorët e spitalit po vazhdojmë të forcojmë. Me projekte tjera. Janë 120 milionë. Elem të projektet, na morë shumë kohë. Janë 120 milionë euro për 10 vjet. Dakor. Më duhet shkojmë publicitet tani, po mos u largoni zoti ministër, kam shumë pyetje, po shumë. Më kam përshtypjen që deri gjëja nuk i përballon dot më, sidomos për specializimet. Thonë që kanë dalë mjek me 700 pikë dhe kanë hyrë dhe ata që janë me 900 do të ketë shtesa dhe për testimet. Kështu që kur të rikthehemi do të vazhdojmë këtë pjesë. Debati mos u largoni. Po debatojmë për shëndetësinë, ai sapo mbin koment dhe thon dukeni si në parlament, edhe pse parlamenti hapet hënën tjetër. Nuk e di nëse është e mirë, sepse ne kështu kontribuojmë. Ne kështu kontribuojmë në sensibilizimin e opinionit për sistemin shënësor në mënyrë që ata që qeverisin të kuptojnë që sistemi shënësor duhet pas vëmendje të madhe dhe duhet zhvilluar. Absolutisht. Dhe e shpenzoj rastin dhe ky emision është gjithmonë i hapur problemet e shëndetësisë. Çfarë ka ndodhur me specializimet? Problemet që janë hasur, pretendimet mjekëve që kanë dalë me 700 pikë dhe janë futur në listë, ata që janë me 900 nuk janë. Do të ketë shtesa si do të zgjidhet? Pari, masi për fat keq, në mënyrë krejt të pajustifikueshme, për 4 vjet specializimet u mbyllën, duke na krijuar boshllëqe në të ardhmen afatmesme në trupër shëndetësore, sepse ne kemi sot mungesa të mjekëve specialistë jashtë Tiranës rreth 300 vet, shërbimet rifilluan në një proces të organizuar në mënyrë goxha transparente, ku pati një rregullore, pra u deklaruan rregullat e garës në muaj nëntor, të filluar të diskutuar në Senatin e Universitetit Mjekësor dhe pastaj, sipas legjislacionit, të miratuar dhe nga unë dhe kolegja Ministri i Arsimit. Ka probleme në rezultatet që janë shpallur? Njihni ju që të ketë probleme pak në pretendimet janë që kam, sigurisht, edhe unë kam marr ankesa, pretendime të atyre që nuk kanë rezultuar fitues. Ne, pikërisht për të patur një proces sa më të drejtë, sa më transparent, të bazuar sa më shumë në meritokraci, këtë vit për herë të parë, u përdor në pjesën më signifikative të vlerësimit, një test me kompjuter në qendrën që ka Ministri i Arsimit. Që do të thotë, vlerësimi si u bë nga 100 pikë, që deri maksimumi që mund të merrte, apo nga 1000 pikë, 100 pikë ju lanë një interviste me gojë, që e cili kandidat për specializim bëri me një komision të profesorëve të fakultetit mjekësisë, deri 200 pikë ju lasë mesatare së ponderuar të tyre, ndërsa 700 pikë, pra pjesën ndërmuese, e kishte një test i bërë me kompjuter për të qenë në mënyrë sa më të pavarur. Qëllimisht intervista u zgjodh të bëhet në fillim, që mos përdore intervista pastaj, me kishte pjesë të vogël për të ndikuar në renditje për asaj. Pastaj, çfarë kishte? Çdo kandidat që kur kishte bërë kërkesën, kishte thënë kush janë tre mundësitë e zgjedhjes që ai kishte. Çfarë kërkonte? Midis kuotave me kontratë që quhen, që janë kuota në specialitete të caktuara, sipas spitaleve të Shqipërisë, që administrohen nga Ministria e Shëndetësisë dhe që për atë periudhë lezimi ata paguhen masi pranojnë të lidhin kontratën me spitalin ku është ky vend, me kuota që quhen të lira, që dikush do të bëjë specializim dhe vendos vetë ta financojë atë periudhë specializimi, dhe bashkë me dy momente të tjera që ishin kuotat që ka drejtësia mbrojtja dhe kuotat për trojet. A do të ketë shtesa se vazhdojnë ndërkohë që jepni për shpjegim, vazhdon vjen pyetjet. Do të ketë shtesa atëherë në universitetin besoj. Atëherë, kështu që çfarë ka ndodhur? Nëse unë kam marrë 850 pikë dhe kisha kërkuar për kuot me kontratë, po them, kardiologji, pediatri dhe kirurgji. Por, si pas vëndeve që ishin këtu, persona me më shumë se 850 pikë, i kishin kërkuar këto dhe i kishin marrë para meje, unë nuk isha më të drejtë të zgjidhja. Ndërkohë, ju, le të themi me 800 pikë,
kishit zgjedhur një specialitet që rezulton më pak i kërkuar dhe aty kishte kuota. Sepse që në fillim po e përsëris, kjo ishte mënyra se si ata që hartuan rregullat e garës dhe rregulloret e specializimeve vendosen ta bëjnë gjë. A do të ketë shtesa? Do të ketë shtesa? Nuk besoj se do të ketë shtesa, sepse ka dhe një moment që është shumë i rëndësishëm. Mund të kemi vërtet mungesë për mjek. Mund të ketë më shumë dëshirë, por në qoftë se një shërbim universitar është në gjendje të specializoj X veta, disa fuqi ka, sa mundësi ka, nuk mund të qojmë 2X, sepse i gjithë procesi i specializimit do të prishet. Pra, nuk është se... Është nuk është se ka pas deformime në testim? Po, si nuk është deformim. Ky ka qenë një regull i caktuar që në fillim, e kanë ditur kandidatët, ashtu kanë përzgjedhur, dhe ky është rezultati i asaj çfarë kanë ditur që në fillim. E morë. Nuk kemi, si thua, nuk kemi ndërhyrë në rregullat e lojës në vijimësi. Diçka të fundit. Kanë mbetur pa kuota të lira, me sa jam informuar këto orë të fundit, tash janë mbyllur. Ato kuota të lira që janë mos gaboj 3 dhe do marrim një vendim, çfarë do bëjmë me kuota të lira të mbetura tek trojet, do të shohim nëse do t'i japim institucion atyre që janë renditur më mirë. Kjo është, nëse mund të shpjegoj, shqetësimi që ka lidhur me specializimin. Unë do të them të gjithë. Pari, unë mendoj që nuk kemi se të hymë neve në projekte konkursit. Kjo e takon në Universitetit, Fakultetit Mjekësisë, Universitetit Tiranës, Mjekësisë Arsimit dhe ata po e ndjekin. Unë nuk e di si, nuk është se jam në djenitë në drejtë të gjërave. Unë do them vetëm diçka. Zoti ministri ngriti çështjen që ka 4 vjet që nuk ka pas specializime dhe kjo është e vërtetë. Edhe në qeverisjen e përparshme nuk ka funksionuar siç duhet. Koha, rregullueshmëria e periudës specializimeve. Por ama, edhe qeveria e Maqes sot ju deshën një vit e gjysmë për të shpallur specializimet ku mund të shpallshin 6 muajshin e parë të periudës. Pra ka pas një te zgjatje të pajustifikueshme nga të gjitha qeveritë në këtë punë dhe sinqerisht them, unë nuk e kuptoj pse. Dhe kjo ka jep efekte negative. Jep ka dhënë efekte negative në spitalet, veçanërisht spitalet e rrethëve, të cilët sot detyrohen të çojnë një numër shumë të madh të smurësh, edhe urgjencash, të evakuojnë të gjitha në qendrën e Tiranës me traumën, për problemet e mungesës specialistëve dhe mungesës të tjera që kanë spitalet e rrethëve sot që vuajn shumë nga mungesat e tyre të mëdha që kanë të gjitha. Pra ky është një problem që unë shpresoj të zgjidhet, por unë kam një gjë thelpsore për këtë specializim që u bë, jo për modalitetet, nuk kam asgjë tillë. Mua më duket se përsëri ne po vazhdojmë me një sëmundje që kemi disa vite rresht që vazhdojmë në Shqipëri. Ne nuk po kuptojmë akoma rëndësinë thelpsore që ka për sistemin shëndetësor shqiptar mjeku familjes. Në qoftë se ne specializojmë nga 15, 20, 30 mijë familje sa herë hapen specializimet, ne nuk mund të mbushim dot nevojat e shëndetësisë shqiptare e mjek familje. Mjeku familjes nuk është mjeku që ai djalë i ri ose vajzë re që mbaron nga fakulteti. Ai nuk mund të jetë mjek familje. Mjeku familjes ka nevojë për një specializim 3 vjeçar. Pra, unë e vërtetë që kam e madhe për të specializim është që duhet të kesh shumë të tepër kuota për mjek familje. Dhe kjo, unë jam dakord, e kuptoj që edhe kapacitetet e Tiranës janë këto. Jo, do vite këtu. Por unë mendoj, unë do të propozoj. Mund të çojmë 100 vjet. Ja, një sekond, ta them. Unë do të propozoj këtë gjë. Që ndoshta do ishte mirë të shfryzonin 4 qendra rajonale, Tiranën, Durrësin, Shkodrën dhe Vlorën, të cilat kanë kapacitete spitalore jo të këqija, të mira, kanë një shërbim ambulatorë jo keq të organizuar, dhe në patronazhin e Fakultetit Mjekësisë Tiranës, të marrin edhe ta përsipër për specializuar mjek familje, përmësori këtu për riciklimin e mjekët familjes. Pra, këtu kemi, sepse kemi gjithmonë, po shkojmë, zotit në tepën e po e thëllojmë deficitin mjekëve familjes. Me 20 që specializojmë neve, zdo 2 vjetë, e zdo 3 vjetë, edhe që zdo vitë të bëhet, nuk e plosojmë kur do të nivelin e mjekësi shqiptarë për mjek familje. Dhe, po mëse plosojmë të nivel, mjekësia shqiptarë do të vuajë në bazën e saj, në themelin e saj. Megjithëse besoj se në pjesë më të madhe popullsisë mjeku familjes është ende inekzistent. Është tjetër gjë pasaj? Jo, nuk është efektiv se inekzistent. Ato janë 1600 vetë që paguajnë për fishim, është rëndësishëm. Por ende nuk ka rolin që duhet të ketë. Kjo është i rëndësishëm. Ju e dini mjekun e familjes? Tuaj. Lagjës e di se kur merr raportin duhet ai për raportin. Është tjetër problem pasaj, problemi i testimeve që është hapur kohët e fundit në mënyrën absurde. Testimet do dal tani te testimet, po do pyes ministrin fare. Ka pas shumë debate, polemika, besoj se ju i keni lexuar e parë një pjesë të tyre, ka modele të ngjashme që janë sjellën vëmendje, pse është marrë Amerika ndoshta se bën testimet në Amerikë patjetër sistem tjetër e kështu me radhë. Pse u vendos testimi i mjekëve
Në një moment kur ata bëjnë provime me shteti, kur mbarojnë shkollën, kanë specializimet, kanë provimet e tyre, pse ndryshon Ministria e Shëndetësisë që në fakt ka si detyrë saj parsore të bëj politikat shëndetësore, deri te kualifikimi i mjekëve kur ju nuk keni ndonjë aftësi akademike që vlerësoni ata si ministri apo jo? Së pari, nuk besoj se dikush ka dëgjuar që ministri apo filan në punën si ministrisë do testoj mjekët. Do bën në komisionin që ka dyshime se si do ngrihen, kush do ngrihet, kush do profesohet. Ne kemi thënë që do ketë një program që do testojmë njohuritë e infermierëve dhe të mjekëve. Duke mos përfshirë pedagogët që kanë tjetër funksion dhe ka kush administron çështjen e tyre. Pse? Sepse bazuar në eksperiencën 16 mujore në drejtimin e ministrisë. Bazuar në vërtetjet e mëdha që vinë nga këta mjekët e qësutës që ankohen për mjekët e rrethëve të familjes, e spitaleve, për cilësinë e punës që ato bëjnë, për faktin që këtu undrojnë diagnozën, undrojnë terapinë, për faktin se në një studim të bërë nga një institucion i nën kontraktuar nga një donator në verë, rezultuan shumë boshllëqe në funksionimin e qendrave shëndetësore, bazuar në faktin që po vim në një moment që është përmbyllur pjesa e parë e ciklit 5 vjeçar të edukimit në vazhdim, ku mjek do na rezultojnë edhe me 0 kredite, për të qënë shumë të qartë se çfarë investimi duhet bëjmë ne për të rritur cilësin e burimeve njerëzore në shëndetësinë publike, si dhe për të orientuar më drejt ofertën jo publike të formimit të vazhdueshëm, vendosëm të bëjmë këtë gjë. Unë jam i vetëdijshëm që sot një mjek familje apo një infermier nuk mundet me buxhetin e tij familjar të investojë për formimin e tij profesional. Nuk i kam jetë financiar. Patjetër pse e teston kur e di që nuk e kam mundësi? Sepse dua di çfarë programi trajnimi ti bëj. Dua të përgatitem sa do më kushtoj mu trajnimi ti. Apo e doni për t'i largu nga puna? Po jo, pra, atëherë po e përsëris. Kur unë them që unë nuk kam mjek në Shqipëri, si do heq mjek nga puna? Mua më mungojnë mjekët. Më mungojnë, e thash, jashtë Tirane më mungojnë 300 specialistë. Mua më ka thënë, po e them, nga QSUT-ja, po shkoj deri në spitalin e Tropojës. Shefi i laboratorit aty më thotë që mbi 90% e analizave që bëjnë laborator dalin negative. Pra ata që i kërkojnë në mënyrë jo të drejtë. Për të ardhur në QSUT, tashti që po fillojmë të financojmë edhe tek shëndetësia jo publike koronarët, rezulton që 70% ose një numër përgjithë shumë i lartë dalin të bardha. Pra rezulton që janë kërkuar ndoshta në mënyrë të pasaktë. Apo më thoshin po dje që në neurologji, e kuptoj logjikën, por nuk ai nuk mund të jetë më mjek nëse dështon në këtë test, nuk mund të mbetet më mjek nëse dështon atë. Nuk mund të jetë thjesht për një urinë tuaj. Dështimi nuk është e merr apo se merr. Po për si është? Për të vlerësuar kush janë njohuritë të sot, kush është boshllëku. Nëse ai ka njohuri dhe jep kërka për të bërë analiza, kur nuk duhet i bëj, ky mjek është i rrezikshëm, nuk duhet rënë në spital. Po se duhet trajnuar apo të them. Duhet trajnuar dhe ky është ajo që duam të bëjmë. Të vlerësojmë kush është gjendja sot, në mënyrë që për të rritur kapacitetet e këtyre burimeve njerëzore, na duhet bëjmë një program i trajnimit. Mirë, të investojmë për këtë gjë, pa ditur kush janë boshllëqet reale në nivele ndryshme. Dhe kjo për këtë, ndërkohë kemi përzgjedhur edhe dy çasje në kaje të ndryshme sipas infermierëve dhe mjekëve. Infermierët do duam të fillojmë nga QSUT-ja deri në shërbim parsor, edhe për elementet etikës dhe të komunikimit, jo vetëm për pjesën e mirëfillt. Ndërsa mjekët duhet ta fillojmë me mjekët e familjes dhe pastaj për të ardhur në një periudhë. Okej, dakor. Në një piramidë më të ngushtë. Do ketë transparencë për kriteret si do bëhet provimi, çfarë kushtesh, ku do zhvillohet gjitha këto. Gjithë. Se deri tani s'kan informacion, dëgjojnë testim, po janë pa informuar. Po 4 ditë ka që. Dakor, ju dëshoj. Pra do të njoftohen në kohën e nevojshme, sipas një procedure, krejt standarde dhe kështu thonin edhe në Ndor për spitalizimet, ishte një proces krejt i rregullt, krejt transparent që përfundoi sot. Janë futur në shkencë në konkurs për specializim dhe mjek pa diplomë, më thonë. Jo. Jo, s'mund të. Unë nga ministria si. Po jo, nuk mund të futesh, tash më fal se ta diçka. Nuk mund të futesh pa marr diplomën dhe pa dhënë provimin e
diplomimit. Pa. Për ta sqaruar, në qoftë se regjistrimet u mbyllën në datën 12 dhjetor. Dhe provimi i certifikatës mjekut për ata që mbaruan qeshor ishte në 15 dhjetor, u vendos që ta aplikojnë dhe nëse marrin provimin në 15 do pranoheshin. Qoftë se marrin, nuk do pranoheshin dhe u regjistruan deri me 12. Në datën 15 dhan provimin, një pjesë që e morën vazhduan, një pjesë që të morën s'vazhduan. Dakor, çfarë thua? Unë e mirë kuptoj ministrin në dëshirën dhe atë që thotë për që ka nevojë për ngritjen teknike personale të mjekëve dhe personi mjekësor absolutisht jam krejt dakord me juve. Ashtu siç jam dakord me atë gjë që një pjesë e madhe analiza që vjen për laboratorin dalin të bardha, imagjinoni sa të bardha do dalin nga check-up-i që kushton 120 milionë euro. Ai është parandalues të dakord. Po, pra këtu është efektivi, nga kjo pra duket efektiviteti i check-up-it. Ndërkohë, derisa na vmosh. Prandaj duket, megjithatë kalojmë te testimet. Kalojmë te testimet. Shiko, absolutisht dakord në Shqipëri ka nevojë për një edukim të vazhdueshëm profesional mjekëve, infermierëve të mëse, ka element që lën shumë për dëshëruar. Unë nuk kam asnjë lloj kundërshtim, por ama çdo gjë bëhet me ligj, me rregulla, në bazë të një tradite dhe të bazë vendimeve tona duke qenë në një linjë. Gjërat nuk bëhen me improvisime. Dy ditë para vitit të ri, kur zoti kryeministri deklaroi që do bëj testimin e gjithë mjekëve që data 29 dhjetor para vitit të ri dhe u tmerruan dhe u dridhën të gjithë mjekët edhe infermierët shqiptar, dhe kur mbas asaj u deklarua qartësisht që ata që nuk fillojnë testimin, për ata që nuk fitojnë testimin të shpallen vendet vakante. Jo, jo. Ju e keni thënë gjë. E ke thënë ti po. Ti e ke thënë se kam thënë. Çfarë kam thënë? Atëherë, jo, do shpall vendet vakante. Jo. S'është vërtet. Jo, nuk është vërtet. Atëherë dëgjohen nëse ta kam thënë gabim. Nëse ke dëgjuar saktë nëse keni thënë gabim. Nëse kjo. Jo, nëse keni thënë gabim. Nëse keni thënë gabim në media, un kam thënë këtë gjë. E keni mund të nxjini sekuencat. Po mund të nxjini sekuencat, i keni. Nuk jemi tani do mbasim kohë. Ministri i thënë çfarë ka thënë? 2014. Bordi i certifikimit dhe edukimit të vazhdim, ku ka përfaqësues të fakultetit të urdhrave, ka marrë vendim në korrik. Ata njerëz që e mbyllin 31 dhjetorin. Jam dakord me të. Unë jam vendimin e bordit. Është tjetër gjë. Jam dëgjuar këtë ndryshim. Ajo un po të dërgoj. Jo, thënë diçka në gojën time që mos e kam thënë. Le ta them çfarë kam thënë. A mund të kërkoni sekuencat televizive? Është vendimi i 8 korrikut 2014. Me përfaqësues të urdhrave dhe të fakulteteve, ka thënë që mjekët që e mbyllin 31 dhjetorin 2015 me zero kredite, mas 5 vitesh që kishin mundësi, do të shpallet vendi i punës vakant. Dhe testimi s'ka lidhje me atë proces, ajo thonë që në korrik. Janë dy gjëra ndryshme. Po neve po bëjmë lloj fjalësh. Po jo, okay. Jo, një minutë. Nëse sepse më fe ke thënë kush ose testimi, nëse qeveria tërheqet mbrapsht nga ajo që ka bërë. Po jo, më zot, tash të lutem shumë. Mos manipulo. Unë do të jetë deklaratë publike. Unë se kam zakon të manipuloj. Të lutem shumë. Hapni media, shikoni media, hapni shikoni. Ka një reaksion, po këtë se ka te këtu një reaksion të plotë të gjithë personave. Po sepse manipuloni. Jo, zot, s'mani manipuloj. Ju nga Selia Kurdos. Keni gënjur shqiptarët, mjekët e fëmijërt dhe pastaj është krijuar kjo gjithë aty mbaj. Atëherë i bërtë atë gjërat gënjeshtra nga Selia Kurdos. Atëherë më lër të flas deri në fund. Ajere, e para një. Po mos duhet pa vërtetë që si kam thënë. E para një kanë thënë qartësisht që humbin shpallën vendi vakanti punës. Së dyti. Për ata që në korrik 2013 është marrë vendimi. Ai proces testimi që u diskutua dhe që u anonsua nga kryeministri dhe pastaj nga ministri, nuk ka asgjë të përbashkët me edukimin e vazhdueshëm. Edukimi i vazhdueshëm bazohet në nenin 33 të ligjit për shëndetin publik dhe pasaj në rregulloren e qartë të bordit të edukimit vazhdueshëm ku bën pjesë me dekan, me rektor që kanë bërë atë rregullore. Atje thuhet qartësisht. Dhe unë jam dakord të zbatohet e rregullore 1-1. Thuhet qartësisht që në testimin që mbaron tash 30 ditor. Në periudhë, nuk është testim. Në periudhën 5 ditore. Fal, jo testim, fal. Kreditimi, jo, e ke drejt. Ai që nuk marrin numrin e kreditëve, pra mund të marrësh 0 kredite ose mund marrësh me pa kredite. Me pa kredite. Po. Ai që merr thot atje. Kreditat që i takojnë të marrë që janë nga 100 deri në 150 kalon klasën. Është në rregull. Me qeverinë, me njerëzit, me gjithë në radhë. Shumë dakord. E dyta, ata thuhet të cilët marrin që ata që kanë zero kredite, e thot vendimet, unë jam për ta zbatuar atë gjë. Thot i shpallet vendi vakant. Po tani kush e ka marrë vendin? Jo, tas u tash zbotën. Kam marrë pra po them. Jo, si ke marrë ti ai vendi është i vjetër. Jo, mos. Jo. Është i datës 8 korrik po them. Ai është i vjetër. Është i datës 8 korrik. Ligji është i ligji. Po ky vendim. Çfarë do bëj me 0 në 1 janar është vendimi i bordit. Jo, është. Pra, mirë tash. Pra. Jam vendimi i bordit. Pra.
thuhet qartësisht që ata të cilët nuk kanë marrë kreditet e mjaftueshme. Më dëgjoni me vëmendje, është shumë e rëndësishme kjo. Ata që nuk kanë marrë kreditet e mjaftueshme do të futen në një testim. Dhe testimi do kryhet në një kohë 6 mujore nga dita e mbarimit të periudhës që merrin kreditet. Kreditet kanë mbaruar në 31 dhjetor është mbyllur periudha e krediteve, jam dakord. Pra testimi nuk mund të bëhet para qershorit. Nuk mund të bëhet testimi në shkurtë mars, se dhe nxënësi i shkollës kur bën një provim, ai mësuesi e thotë 2 javë përpara ke provim për të bërë. Po edhe ne do. Pra nuk është serioze. Pra një sekondë, o zonjë tash. Edhe ne do të them. Ministri tha gjithë mendimet e veta, unë nuk mund të bëra fare. Po unë po them. Pra testimi bëhet 6 mbas 6 muaj, e thuhet qartësisht. Që ka pra të drejtë për një testim tjetër, nëse nuk e fiton testimin e parë. Nuk ka të drejtë. Kurse zotrin than do bëjmë një testim tash për të gjithë mjekët e infermierëve, pavarësisht nga kreditet kanë marrë sa marrë kreditet. E para infermierëve kanë pjesë kredite apo? Do vitet infermierët. Do vitet infermierët. Do vitet. Pra, pavarësisht nga kreditet do bëjnë testimin. Kjo është absolutisht, është e pabazuar në ligj. Kjo është abuzive. Kjo është ofenduese për personelin mjekësor. Kjo është për mua me qëllime të qarta për të bërë një pastrim në nivelin mjekësor dhe për të bërë sa dyshim. Ku ti sjell këtu s'ka? E dini ju. Ai pranohet. Një sekond, të vit anë tjetër. Po. Marrim infermierët. Unë jam dakord me atë që tha ministri që nuk ka një rregullore për të punuar me infermierët. Desa s'ka rregullore, s'mund të bëjmë hapa. Hajde të bëjmë rregullore. Hajde të bëjmë ligjet. Hajde të bëjmë ligjet. Po testime arbitrare. Çfarë frikë ka njëri nga testimi? Testime arbitrare, që thua që po nuk e bën testimin, do po jo, shpallën në punën vakant, është absolutisht. Po vazhdon jo, ti gënjesh dhe ti tremur shqiptar. Jo, dorë, jo marxist, po edhe nazist gjithë me radhë, vetëm të gjitha gjëra. Nuk është e papranueshme. Dhe un them, dhe i bëjthiri edhe me kohën kur do të bëhet. Edhe i bëjthiri ministrisë. Të nxjerrë dokumenta të qarta për. Patjetër, sigurisht, është detyrim. Të zbatojë ligjin. Nëse këta mendojnë që duhet përmirësojnë diçka në edukimin e vazhdueshëm, hajde të ndryshojmë aktet e përkatshme. Nëse mendojnë që duhet të ndryshojë ligji, hajde të përmirësojmë ligjin. Unë nuk kam asgjë për të punë. Por ama, asgjë nuk bëhet në mënyrë arbitrare, asgjë nuk bëhet në mënyrë jo transparente, asgjë nuk bëhet jashtë ligjit dhe në përplasje me kuadrin ligjor, siç është edhe për infermierët dhe për mjekët, sa herë tingëllon shumë keq, ashtu siç është e vërtet një masë realisht regresive. Diskriminuese dhe ku cënohen jo vetëm drejtet e profesionistit, por edhe drejtet e njeriut të shtij. Ne po e ndjekim me vëmendje këtë gjë, absolutisht, presim aktet ligjore, pra aktet dokumente të shkruara, se s'kemi dokumente të shkruara tash, kemi vetëm deklarata nga qeveria nëpër media. Kur ti kemi kur? Pasi ndryshuar pozicion. Jo, kam thënë unë, e kam thënë. Nga Selia e PD-s, zyrtarisht u pa abandonohen në praktikën. Abandonohen si ska si bazë. Praktikën ti kemi. Tashi po thonë kur dikon qeverisë, na i sillni më një herë dokumentet e shkruara. Sigurisht. Dhe ne do t'i atakojmë. Politikisht do t'i atakojmë politikisht në organet e drejtësisë, çdo gjë që bie ndesh me ligjin dhe ka frymë arbitrare, siç është krejtësisht e dukshme tashmë kjo gjë nga deklaratat e bëra publikisht nga profesorët e qeverisë. Atëherë për fat të keq, siç disa herë në emision u fol vetëm me gënjeshtra. Po e filloi ku ka gënjeshtër këtu njëherë. U tha që ka thënë ministri që kush nuk merr testimin do largohet nga vendi punës. Është publike, vakant, nuk është vakant. Shpallet vakant vendi punës. Është thënë apo s'është thënë? Jo, nuk është thënë kështu. Ja, juve si ju si ata. Shpallja vakant lidhet me kreditet, jo me testimin. Jo me testimin. Ju se është vendimi i marrë në korrik. Po jo. Nuk është vendim, nuk është testimi. Siç duket, nuk është testimi. Në bazë të presionit publik, pas presionit që u bë, po të rriqen shumë mirë. Është aty e thonë publike të rriqen. Së dyti, edhe një herë për të qartësuar çdo mjek. Edhe infermier. Testimi nuk ka për qëllim të largojë njerëz nga puna, të spastrojë, sepse në radhë parë po e përsërisim. U tha këtu besoj edhe gjatë emisionit, ne nuk kemi mjek. Por sigurisht që unë si ministri i shëndetësisë apo qeveria, sigurisht duhet kujdeset për mjekët, infermierët, formën e tyre, po duhet kujdeset edhe për pacientët, edhe për të shëndoshët, edhe për të smurët. Prandaj ka përgjegjësi edhe për cilësinë e trupës mjekësore, edhe pse ka një rrugë të pavarur se si ato formohen, edukohen. Nuk merret urdhri mjekut me këtë, pse duhet merreni ju me testime? Sepse a merret urdhri mjekut? Kjo bëhet në bashkëpunim me urdhrin e mjekëve. Po, se si do bëhet është tjetër punë pastaj. Edhe Ministria e Shëndetësisë ka përgjegjësi të saj. Se si do bëhet është tjetër punë. Duke respektuar ligjin. Po themi që do bëjmë një testim. Pastaj. Jo në mënyrë të jashtëzakonshme si po bëjmë. Partnerët, se si arrim aty është i momenti i dytë. Dakor. Ne dakor në momentin e dytë kur do bëhet testimi? Ne do të fillojmë
në muajin shkurt me infermierët. Në shkurt fillojnë me infermierët, sa shkurt? Po, është datën, po ta themi sot dhe në muajin mars. Jo, nëse keni vendosur ta themi, fillojnë me infermierët. Zotri, do ta themi, kur ta kemi datën do ta themi. Zotri ministër, po shkeni ligjin dhe në mars. Po duhet kalon te 6 muaj. 6 muaj, po shkeni ligjin. E thot 6 muaj ligji. Jo, të themi në mars te për mjekët. Po flasim në shkurt për infermierët. Në shkurt infermierët. Dhe në mars do fillojmë me mjekët. Po është e palishme. Është e palishme. Po ti bëj testin? Po është e palishme, zotri. Po zotri, se ligji thot 6 muaj. Ti para qeshori se bëndon. Po 6 muaj lidhe me kreditet për zotri. Jo, po ti po thua që lidhet me kreditet. Po lidh. Po jam dëgjuar ndryshme. A e thon që në fillim, që ditën e parë. A herë është akoma me palishme? Po mirë, vazhdo. A herë është akoma me palishme? Vazhdo. A herë është ai ka një reaksion dhe nga vetë mjekët. E kanë bërë publik dhe në media. Besoj ja u kanë thënë dhe ju. Nuk kam dëgjuar po. Do e dëgjoni, do e merrni parasysh se çdo kanë ata një zë në këtë çështje. Gjë që thuhet sigurisht e mbajmë shënim, e analizojmë dhe atë që e gjejmë me vend e bëjmë pjesë të reflektimit mendimit tonë. Pra nëse është shumica e mjekëve që është kundër këtij testimi. Jo, më që testimi do bëhet, kjo është gjë që do bëhet. Shikoj, është puna po apo jo. Tu ka një duhet të vendim arbitrar. Do ka një nuk është vendim arbitrar, është vendim në përmbushje të misionit që kemi, programet që kemi dhe sigurisht për të bërë gjithë ato investime, për të bërë programe, na duhen mjekët dhe infermierët në datën 12 dhjetor. Mm-hmm. Bërë një aktivitet në Tiranë me prezencë të gjithë fakulteteve. Kush ishte synimi? Pastaj do them se u zgjodh ajo datë. Duam të shkojmë drejt burimit universal? Çfarë trupe mjekësore na duhet? Ftuam fakultetet për të filluar të reflektuar dhe ata si duhet të jetë programi i formimit të mjekëve për të ardhmen. Por ndërkohë, nëse ai program mund të fillojë sot dhe do të paktën 10 vjet të fillojë të japë produktin e parë, ne për 10 vjet jeta vazhdon, kemi shumë mjekë dhe infermierë që duhet ato të bashkohen asaj. Pse e zgjodëm 12 dhjetorin? Sepse 12 dhjetori u shpall dita botërore e mbulimit universal për t'u kthyer asaj që thamë në fillim të emisionit. Pra, kush na ka ndjekur me vëmendje në VMC, besoj se tashti mund të mendoj që nuk kemi qenë arbitrar apo të papritur me 29 dhjetor apo ditë paratenarit kur edhe unë e deklarova. Shiko, nuk ka asnjë rëndësi data kur deklaron gjë të palishme. Çdo gjë e palishme deklarohet, deklaruar 29 dhjetor, në 12 dhjetor është e palishme kur është e palishme. Arbitrariteti i një veprimi nuk varet nga data, që u bë 10 ditë para 10 ditë mbrapa. Para, po varet nga koncepti. Dhe unë jam absolutisht kundër konceptit. Koncept apo i palishme janë dy gjëra ndryshme. Unë jam kundër konceptit që mos zbatohet, të mos respektosh ligjin, sepse të thuash që po ta shikojmë ne të arsyeshme do ta bëjmë, jo. Thuhet, po ti do të mbuthim me ligjin do ta bëjmë. Po sigurisht. Ço thuhet? Po ti do të kemi marrë vendimin, ne kemi edhe bazën ligjore. Jo, s'keni as bazë ligjore. Po shumë ndonjë. Shumë keni, jeni krejtësisht arbitrar dhe rrit dhe prandaj nuk do realizohet asgjë, unë jam i bindur. Nuk do bëhet testimi thonë. Absolutisht s'mund të realizohet diçka e palishme. Më vjen një mesazh, mjek duhet jetë, nëse mjekët i dorëzojnë fletët e bardhën shën proteste, çfarë do bëni me testimin? Atë që do të vlerësohet për ata që refuzojnë të zbatojnë një akt administrativ. Që i bëhet pushuar nga puna. Kur ti vi momenti? Ka ja pra, shikoni që është ajo që thash unë. Është ajo që administrativ ja, që ata që refuzojnë. Pra, këtu është problemi pra. Për refuzuesit. Dhe kjo gjë është absolutisht nuk realizohet se ka organe drejtësie, ka dhe gjykatë administrative, ka dhe gjykatë kushtetuese, se është kundër detit njeriu ky veprim. Që do atakohen. Një vendim i ministrisë mund të shkojë në gjykatë politike. Gjykatë mund shkojë po. Mund të shkojë në gjykatë. Çdo akt. Përveç mund shkojë deri edhe deri atje. Përveç vendim reagime politike. Dakor. Kam një pyetje që vjen për pagat e ulta, më të ultat në rajon, ndoshta edhe në botë thotë një mjek. Do mendohet edhe për të? Do ma thuash përgjigjen pas universitetit? Mos u largoni. Po debatojmë për shëndetësinë, nderuar teleshikues, dhe ka aq shumë probleme sa nuk kemi prekur një pjesë të madhe të tyre. Kam probleme me korrupsionin, sepse folëm për sistemin deri tani dhe si mund të rregullojmë. Do kishim shumë pyetje tjera për videon e QSUT-s, po e nisim pak tek pyetjet tek e para se shkojnë publicitetet. Pagat e mjekëve janë të ulta, si do ta luftoni ju dhe korrupsionin me këtë nivel pagash? Atëherë, sigurisht që shëndetësia në Shqipëri bashkë me drejtësinë perceptohen nga qytetarët shqiptarë si dy nga sektorët e jetës publike më të korruptuar. Janë të ndryshme, sigurisht unë sot, edhe ne sot, po edhe unë, detyrimi i ministrit, do të rritë tek shëndetësia. Për sa kohë që është një perceptim, sigurisht që ka bazë reale. Në gjykimin ton, kush jep, kush kërkon
merr dhe jep para, bën një akt palish. Po për sa kohë është kaq shumë i shtrirë dhe specifikisht dhe i kapilarizuar, nuk mund zgjidhet me një herë, me një mas caktuar administrative. Megjithatë, mendoj se nuk është problemi i të ardhurave mujore që ka mjeku apo infermieri. Sepse kjo loja me garën e dëshirës që ka dikush për të patur më shumë buxhet familjar, për të jetuar më mirë, nuk në mbaron dot kur. Ndërkohë që unë besoj se të paktën ne, në angazhimet tona programore, edhe që në muajt e parë të qeverisë, u rikthyem tek taksa progresive, e cila për vitin 2014, çdo infermieri arriti të jap të ardhura më shumë të barabarta me një pagë neto mujore. Apo çdo mjeku i dha të ardhura gjatë gjithë vitit më shumë të barabartë me një gjysmë pagë mujore më shumë. Sigurisht që nuk është ndoshta një gjë shumë e madhe, por të kesh mundësi që të kesh dhe një pagë të 13 brenda një cikli 12 mujor nuk është gjë e vogël që në vitin e parë. Së dyti, ajo çfarë ne jemi pjekur të bëjmë është që fillimisht jemi pjekur të krijojmë mjekëve dhe infermierëve mjedisin dhe kushtet normale të punës për t'i hequr fillimisht alibin që një pjesë e gjërave që ndodhin me pagesat në dorë lidhen me mungesa që kanë spital. Në qoftë se ti shkon spital me frikën që barna s'do ketë, barna nuk ka për gjithë, sigurisht do të përpiqesh aty ku krijohet një radhë, ta kapërcesh radhën me frikën se nuk mund të marrësh shërbim kur vjen radha jote, duke paguar në dorë. Dhe çfarë kemi bërë? Po e them. Furnizim shumë më të mirë të spitaleve me barna, gjë që është e prekshme për ditë. Funksionim normal të pajisjeve ekzaminuese, të cilat nuk prishen, por kanë hyrë në një sistem që mirëmbahen, madje ai që i mirëmban është i interesuar t'i bëjë dhe mirëmbajtjen parandaluese, sepse e paguan ai pastaj koston e rregullimit. Të ketë në laboratore me furnizim kite dhe reagent, në mënyrë që prapë qytetarët të mos mendojnë se ka apo nuk ka, apo të jenë gjithmonë me dyshimin që është e prishur, s'është e prishur dhe kjo kërkon para në dorë. Do të vazhdojmë ta bëjmë këtë gjë, edhe për t'i hequr alibin, aty që do të vazhdoj të përdor këto forma të parregullta në shëndetësi, që nuk ofroj shërbimin sepse ka mungesa. Gjithashtu, element tjetër i rëndësishëm që lidhet me këtë pjesë është edhe ajo që ka të bëjë me përpjekjen për të referuar në mënyrë të padrejtë në kabinetet private. Se edhe kjo është një formë tjetër që praktikisht krijon barë në buxhetin e familjes. Dypunësimi do vazhdoj, do jetë i lejuar dhe në shtetë dhe në privat, si do funksionojë? Ne nuk kemi ndërmend që në këtë periudhë tanishme ta ndalojmë punësimin në institucionet jo publike, por do përpiqemi të jemi shumë rigoroz që mjekët të respektojnë angazhimet orare në institucionet publike. Sepse kam dëgjuar dhe thonë që po pse merrni me oraret tona, po unë besoj se mungesa në orar është ajo një kohë që i vidhet nga shërbimi ndaj pacientit. Dua të shpjegoj dhe një element të rëndësishëm që besoj se do të doj një farkohe që do të stabilizoj edhe një sistem në gjykimin tim të padrejtë që është mbajtur gjallë nga një shumë jo e vogël parash në vlerësimet tona të paktën 20 milion dollar që mbeteshin në kanalet e distribucionit të barnave dhe përdoreshin pastaj për t'i detyruar që mjekët të përshkruanin një bar në vend të një bari tjetër apo të pilotonin recetat diku tjetër. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne konstatuam që në fillim të qeverisjes, që nëse barnat që vinë në Shqipëri me një regjim tregtar të rregulluar, që do të thotë që prodhuesit negociojnë me ministrinë një herë në vit, që ky bar do të jetë në vitin 2015 me 10 lek dhe mbi to ka dhe marzhe tregtimi, distributorit i vinte me 8 lek dhe këtë 2 lekësh në mënyrë të padrejtë mbetej në këto kanale dhe ishte vlerësimi minimal 20 milion dollar, gjë që u provua, sepse këto ditë që po mbyllim çmimet e reva të banave, kemi një ulje të çmimeve të banave, mesatarisht 30%.
Të çmime e mirë, po cilësisë banave? Zonj, atëre, flasim për pagat e njëjve. Tek cilësia po të rrihen që s'kan mërfitime? Zonj, atëre, tek cilësia e banave. Meqense u atakua në gjykimin tim patjetër, në gjykimin me padrejt. Kanë mirë thuaj zoti ministri që i thon pacientëve shkoni blini më mirë diku jashtë se këto kanë efekte të tjera anësore ose blini këtu kanë. Atëre, barna zonj, jemi te pagat e banave. Më lë të flas për pagat mua. Po, tap tap. Jo, më lë të flas për pagat. Zonj ministri këtë. Po kjo është farmaceutika çetër gjë. Vazhdojmë pasaj me të. Që tregtohen në Shqipëri që nga viti 2004 por edhe me ligjin e ri të 2014. Përgjigje për këtë shkurt. Po sigurisht pra. Po. Kjo është një shumë e gjatë. Nga një po, duhet dhënë se nga një gjeografi që u tha një herë pyetje bar. Vende të Bashkimit Evropian ose përveç Turqinë? Përveç po le të atë përfshir Shtetet e Bashkuara, Izraelin, Zvicrën, Japoninë, Australinë edhe Turqinë. Turqia është sot një nga vendet më të zhvilluara në prodhimin farmaceutik. Vendas? S'keni shqetësim për cilësinë e ilaçeve që po hyn për shkak të presionit për të ulur çmimin? Jo, sepse po e përsëris. Po ne po ulim çmimet e barnave që ekzistonin. Nuk po ulim çmimet me duke futur barna të ri. Sigurisht, vazhdojnë të regjistrohen barna të reja. Dakor, dakor. Dalin molekula të reja, ka alternativa ku dalin nga pjesa e patentës, por jo, është shumë e rëndësishme, sepse në gjykimin tonë, hapi debat tash që unë do para me një vlerë shumë të madhe, në mënyrë të padrejtë përdoreshin për ta korroduar sistemin shëndetësor. Ka ca rregull në debat. Po. Së pari një herë unë sinqerisht unë jam bindur dhe shikoj që ideologjia e majtës është gjithmonë parazia në varfëri. Dhe të thuash që rrogat e mjegëve mjaftojnë, rrogat e infermierëve mjaftojnë, për mua është megjithmonë diçka absurde kur jemi në nivelet minimale të varfërisë së pagesës së mjekëve dhe infermierëve. Në qeverisjen tonë, kaluar që u bë, pasilës humbëm zgjedhjet, ne dyfishuam 240% një pjese rrogat e infermierëve dhe të mjekëve. Duke vënë dhe rrogën e 13 për të gjithë. Dhe nuk tham që janë të kënaqur, përkundër, tham që jemi akoma në varfëri. Dhe e pranojmë, i lam prapë në varfëri. Dhe nivelet larta korrupsione. Një sekond, më lërë të flasë, po. Do flasë për korrupsionin, do flasë për farmaceutikën, se këshu është... Renditje. Po, si që renditje që zëllë dhe juve, po flasë. Pra, edhe prapë tham që janë në varfëri, nuk janë mirë ekonomikisht mjekë dhe femirë. Do të bërë më tepër, ka ishë mundësit, ka që bë. Do të rritur më tepër, absolutisht. Si mund të guxojmë sot të themi që janë mirë? Po vjen keq. Janë në varfëri. Po themi që janë në varfëri. Të themi që ka qenë mundësit, po. Sepse nuk dimë të akumulojmë më shumë fonde për shërbimin shërbimor nga burimet alternative financimit. Si jemi bllokuar te eficiencia falas. Jam dakord. E pranojmë këtë gjë. Por ama problemi është, nëse ne ritëm dy fish rrogat e më tepër, 240% një pjesë. Sa do të rrisin kolegët e majtë në qeverisën e tyre, u bëjnë një vite gjusë, kanë rritë asin qindark. Asin qindark. Asë rogën e të rëmënë se pagun dhe vitë, në fund vitit. Pra, pse se marrin shumë, janë jetojnë mirë mjekët, e në firme, jo. Pra, mua më duke se këtu kemi, është koncepti i barazis të varfri, i të gjithve. Dhe kjo është miksia falas, barazia në varfri është. Kjo është, në këtë bazë bazohet koncepti i miksis falas, në bazën e barazis në varfri. Pra, realisht është e papranueshme. Ka korrupsion. Shiko, nuk të tërgjë. Ka pasur dhe ka. Absolutisht nuk e ndaj, për të gjë jo. Nuk kam asnjë dëshirë, asnjë qëllim të ndaj. Është një problem në vazhdim, ajsa është egzageruar. Në kuptimin që... është egzageruar. Qytetarët mendojnë që paguajnë më shumë se paguajnë realisht. Unë besoj të koshenca e kolegëve të mi, e personeli shenësor, dhe mendoj që është një perceptim i gabuar që lidhet më shumë jo e mjekët dhe me infermierët, po sesa me nevojën për të bler artiku jashtë spitalit, sepse nuk i ka spitali. Kjo është problemi. Për të bler medikamente jashtë spitalit, se nuk i ka spitali. Jo me pagesën të ndorë të mjekët. Mjekët dhe infermierët, okej, okay, nuk them që nuk ka dhe të tila gjëra, por nuk zgjidhet ajo kjo gjë me predikime, nuk zgjidhet as me dënime, absolutisht që kape do dënohen, po zgjidhet duke rregulluar dhe kundërshtuar mënyra gestionale dhe menaxhuese të spitalit dhe të kujdesit parsor. E para, kujdesi parsor në vetë të centralizohet, por centralizohet në mënyrë bolshevike, që edhe mjeku në fund e mor ministri,
kur përpara dhe drejtori emëronte bordi, u prishte bordi. Dhe ti lihet kompetencë, shkojnë te privatizimi pasorit i plot, që aty duhet shkuar. Sot e centralizuam, centralizimi se vetëm qia. Spitalet flasin për konceptin e spitalit ndërmarrje, që koncept shumë i drejtë, absolutisht i vetmi, por nuk po ecim atje. Përkundrazi. Ne emërojmë drejtor në çdo spital. Njerëz krejt pa, njerëz që kanë lidhje me shëndetin, njerëz që kanë lidhje me shëndetin vetëm si pacient ose si familjar pacientësh. Pse sepse kjo parti drejt ka parcelën e vet, kjo parti ka parcelën e vet, edhe ministria nuk ka fuqi as ta kundërshtoj. Unë di këtë punë. Kjo është katruse për sistemin. E dini nga eksperjenca apo nga njohje? Nuk kam qenë ministër kohë të fundit. Sepse nuk ka kritere. Nuk ka standarde, nuk ka konkurse, nuk ka borde që të zgjedhin. Pra këtu është problemi, këtu janë problemet e mëdha të sistemit shëndetësor në nivelin menaxhues. Do vinë te banat. Barna. Zoti ministër foli për banat. Së pari njëherë përsëri foli për të ardhmen. Oh. Për 2015. Nuk tha ç'është bërë 2014. Banat janë ulë që në prill 2014. Shohim ç'do bëhet 2015. Por unë them të gjëra. Politika e medikamenteve të ne, po ndiqet, po merr një rrugë të gabuar. Ne po lejojmë në Shqipëri dhe po tentojmë të ulim që në bardhëve, duke cënuar cilësinë e barit. Po si? Me, ta shpjegojnë se si. Po më thuaj si. E para me importet paralele. S'është e vërtetë. Po si? Po jo, s'është e vërtetë. Tendrin e spitalit fundit, 20 milion, ishin 7 milion importe paralele. S'është e vërtetë. Po si? Ishin 7 milion importe paralele, bile. Ja të them. Ishin prodhim të gjithë shtëpi farmaceutike. Jo. Importet paralele, importet paralele, po të duash, importet paralele. Kto që po i bën gjithë Europa sot. Jo, absolutisht importet paralele si Brasili. Unë të lexoj tash një letër të ministrit të shëndetësisë turqisë, që i drejton firmave saj për rrezikun e importet paralele. Importet paralele, siç u veprua për shembull me Herceptinën, me Herceptinën u veprua me import paralel. Sa u kushtoi? Ja ta themun sa kushtoi. Se propo dhim rosh ishte. Ja ta themun. Rosh për rosh. Për Herceptinën u mor nga një distributor me një vlerë rreth 1 milion euro. Me një distributor, pa autorizimin e prodhuesit. Jo, s'është. Pra duke humbur pa autorizimin e prodhuesit. Jo, s'është vërtet. Nuk është vërtet. E themë për gjithësi plot. Nuk është e vërtetë. Janë në Shqipëri procesi i rroshit, le të më akuzojnë nesër. Atëherë, po jo. Le të më akuzojnë nesër. Edhe një herë. Pra, është kërkuar që çdo bar që do vinte të ishte, jo, nuk është e vërtetë aspa. Humbet dhe farmakovigjilenca dhe mos merret vesh apo bar. Të ishte dhe mos më shumë të regjistruar në vendin nga vini. Po, konkretisht si ishte për Herceptinën. Po. Roshi e ofroi me 530 euro flakonin. Turqia, një distributor në Turqi, që absolutisht nuk është se ishte autorizimin për ta sjellë në Shqipëri të Roshit. Po kishte autorizimin për ta sjellë në Turqi, e ofroi me 370. Po. U mor me 410 fundfare. U mor me 410 u mor, jo me 310, u mor me 410 kushtoi gjithsej, kushtoi 124 milion lekë të reja për 1881 flakone. Po. Pra u mor me po aty. Jo. Vetëm edhe humbën. U kursyen 15%. Humbën. Pra, është nuk është e vërtetë. Është e palishme, se ligji thotë. Po jo, zoti, s'është e palishme. Sasi të vogla edhe në urgjencë mund të marrësh. S'është e palishme. Dhe u prishën principet e mbrojtjes të medikamenti. Nuk është kuc. Medikamenti nuk ka rëndësi çmimi vetëm. Ka rëndësi edhe cilësia. Po sigurisht i prodhuar nga Roshi medikamenti. Jo, efektet që japin, i prodhuar nga Roshi. Sepse kalimin e distributuar mbas distributuar në Turqi. Pa pas lejë direkte për Shqipërinë nga prodhuesi, është gjithmonë e dyshimt. Asnjëherë nuk di ç'a luhet tamam. Edhe ku shkon kjo çështje? Po fakti që ka lejen në Turqi, duhet të ketë lejet posaçme për Shqipërinë. Është e detyrueshme të ketë lejë për Shqipëri. Është e detyrueshme. Nuk bëhet ndryshe, ndryshe shkatërrohet tregu, ndryshe fut medikamente të dyshimta. Dhe ndryshe triqen firma seriozë të triqen. Dini ju zonjë që firma seriozë të po triqen. Unë po negocoj çmime dhe par dhe këto të riqen. Ju e dini që lista çmime nuk është publikuar akoma në Shqipëri. Ka që nga janari s'ka asnjë import medikamente në Shqipëri. Pse? Hera parë në historinë e vendit tonë, do 20 vjet, që lista çmime nuk është publikuar akoma. Kur do të shë publikuar që në dhjetor? U dha në dhjetor një në website një grafik, u kundërshtua nga firmat, u tërhoqë dhe nuk ka dalë akoma. Pse? Sepse ka një reaksion të madhe firma seriozë po drejtë. Ne këtu kërkojmë të sjellin firma të rajonit. Firma të rajonit. Që nuk mbushin normat EMA-s, që nuk janë të certifikuara nga EMA, ditën nga duan certifikuar në Turqi, nuk kanë nga EMA. As nga Food and Drug Administration. Pra nuk kam problem, nuk e di si janë. Së dyti, një sekond. Së dyti. Se do na mbaroj koha, do na përgjigje. Së dyti. Kërkohet të ulen çmimet para duke u futur në një rrugë e cila është e rrezikshme për mua. Duhet të kemi shumë kujdes. Do ngeli tregu shqiptar në rrezikohet këtë vit që vjen 2015.
të psoj krizën medikamente. Sot në medikamente tregun Shqipëria. Dini ju sa mungojnë medikamente? 120 medikamente mungojnë. Po doni ja lexoj listën, e kam këtu. Që mungojnë nga medikamentet e rastishme në tregun shqiptar sot. Pse? Pikish po tërhiqen firmat e mëdha, firmat e mira, solide, firmat që kanë medikamente janë serioze. Po kërkojmë të fusim firmat e tjera duke u nisur te kostoja, krejtë e gabuar. Okej. Okay. Vazhdojmë. Çu do jo vetëm ndrysim koston, po do krijojmë edhe probleme. Atëherë. Sa u thanë janë të pavërteta. Së pari, kompanitë serioze që janë përvitur në Shqipëri kanë konfirmuar çmimet e vitit 2015. Ka vonesë në shpallën e listës. Është vërtet, është e vërtetë. Që në datën 31 dhjetor duhet kishte përfunduar ky proces. Por ky proces që të përfundonte 31 dhjetor duhet që deri 31 dhjetor kompanitë të dorëzonin çmimet e tyre. Shumica dërmuese kompanive në 31 dhjetor nuk i dorëzoi çmimet sipas formatit përcaktuar me licencionin e ri. Përpasoi pikërisht për të mbrojtur interesat në radhë para qytetarëve, për të mos krijuar bështoqje në treg, i kërkuam atyre individualisht që të risjellin çmimet që lidhen rreth datës 25 nëntor. Në 29 dhjetor shpallëm çmimet në momentin e parë. Vazhduam në një proces që u takon atyre tankimohen për barnat origjinator apo patent. Procesi ka përfunduar dhe nesër janë disponibël në agjencinë e barëve për të vazhduar importin. Dhe pse punohet me dy nivele? Sepse për herë të parë këtë vit vendosëm që barnat generik të kenë një diferencë në çmim me barnat origjinator, siç përdoret sot në gjithë Evropën, sepse ne gjetëm një situatë absurde ku një bar generik ishte në Shqipëri më i shtrenjtë se një bar origjinator, që nuk ndodh në asnjë vend të botës. Dhe vendimi i qeverisë tha që barnat generik nuk mund të jenë më shumë se 80% e barit origjinator. Pra, duke qenë se gjitha kompanitë u vonuan 25 ditë me deklarimin siç duhet çmimeve, ne praktikisht humbëm 15 ditë, të cilat fillojmë i rikuperojmë që nga nesër. Pse donin të mbaronin fillimisht me barnat origjinator? Që mbaruam sot dhe nesër janë publike, janë dhe në agjencinë barnas për të vazhduar importin. Barnat sepse pa autorizim nga prodhues. Sepse se janë kontingjent kontrabande. Një sekond. Jo, jo, nuk janë kontrabande. Jo, janë kontingjent i mundshëm. Sepse është ky puna 80%-it. Masi vendosim standardin e patentave, tashti me generikët vazhdojmë diskutimin e 80%-it. Barnat me autorizim importi të paregjistruara janë një proces që funksionojnë sipas një rregulli të caktuar, i njeh legjislacioni, edhe i mëparshmi, edhe aktuali, dhe sigurisht kanë një sër procedurash, por minimalisht kur vinë në Shqipëri, në radhë parë duhet të jenë të regjistruara në vendin e origjinës, nga vinë, dhe në këtë proces nuk mund të androj ministri gjeografin që është përcaktuar në ligj. Pra, ne kemi sot barna edhe që vinë patent, që nuk janë të regjistruar, sepse sasit e nevojave që janë në Shqipëri, janë të tila që kompanit nuk kanë interes të regjistrojnë, por me të drejtë, shërbimet tona spitalore i kërkojnë. Ka dhe barna sasi shumë të vogla që janë të rralla, por për një pacient caktuar, kjo gjë na ndodhi për shembull, më fal, na ndodhi për shembull verën e kaluar, kur pati një rikthim të malarisë në Shqipëri dhe për një moment u gjetëm, si thua, të papërgatitur sepse ishte një gjë që prej shumë vitesh nuk funksiononte. Pra, nuk ka barnat pasigurta në Shqipëri. Barnat vijnë brenda një gjeografie të përcaktuar nga ligj. Kur del lista? Lista për patentat del nesër. Për patentat. Për generikët besoj brenda 3-4 ditësh. Ka përfunduar sot pra, dhe nesër është disponibël në agjencinë e barnave për të vazhduar edhe në agjencinë e barnave po për të vazhduar edhe importin. Vetëm se do të mbyllni, një fjalë për ta mbyllur. Jo, nuk më ka mbaruar kohë. Jemi jashtë limitit. Jo, shiko. Për generikët bëjnë mirë që vendosin një sistem të tillë. Por pikat e referimit i kanë gabuar. I po i marrin nga vende prodhuese. Ndryshojnë çmimet. Nuk mund të marrësh sistemin referuese kanë gabuar. Sistemi që kanë marrë këta për me çmimin referuese i gabuar. Baza do ishte negocimi direkt. Jo imponimin çmimit, se kërkojnë ta bëjnë. Negocim po më thonë. Jo, ju bëni imponim çmimit. Po ju negocim. Ju bëni imponim çmimit me një çmim referimi të vende prodhuese që nuk janë të përshtatshme për vendin tonë. Edhe prandaj rrezikohet. Rrezikohet, po. Rrezikohet. Po, edhe Kroacisë. Po, edhe Greqisë. Pse duhet kushtojnë barra? Pse shqiptarët i blejnë barra më shtrenjtë se gjithëtarët europianë? Ju meni produkte, ju meni formulën aktive të Maqedonisë, që prodhuan në Maqedoni, e cila nuk është absolutisht si formula aktive e Francës.
Po jo, ky është problemi. Po ky është problemi. Mos fol për dëgjëra që ti nga prosh jotash. Ky është problemi, nuk i ndatroj. Për të njëjtën princip aktiv. Pra, është dhe për të njëjtën. Jo. Bar, tjetër është prodhimi, tjetër ajo. Kemi këtë gjë. Nuk është pra. Ne kemi thënë programin e qeverisë dhe un jam shumë i kënaqur që ne arritëm brenda 18 muaj. Pra, barat në Shqipëri nuk do jenë më të shtrenjtë se vendin e prodhimit. Sa thon nuk do jenë. Nuk ka asnjë arsye pse shqiptarët ti blejnë barat më shtrenjtë se sa në vendet. Un do ta përfundoj nuk të vazhdojmë vetëm me një fjali. Le të mblidhemi pas një viti, se tash do fillojë kjo gjë, se gjithmonë i dërojnë sot sikur ka filluar sot pushteti i tyre. Le të mblidhemi pas një viti, shikojmë, por un sinqerisht jam i shqetësuar për gjendën farmaceutike për këtë vit dhe shpresoj mos shqetësimi mos realizohet, absolutisht jo, por un propozoj pas një viti, shikojmë këto eksperimente që po bëjnë, për mua është eksperiment i gabuar. Po bëjmë. Ky takim në janar 2016 në Tonight, zoti Bejaj, zoti Shill, do të jemi sërish, patëm shumë çështje, ju falenderoj që ishit. Një pjesë mirë nuk e zauruam dot, kam shumë pyetje, besoj se ju jeni në kontakt me mjekët dhe shqetësimet dhe me pacientët dhe infermierët. Për shembull, për një mjek roi 24 orë më than, është e pranueshme që të paguhet 20.000 lekë? Është? A, është e pranueshme. Sigurisht që pagesa që roi 24 orë, 2000 lekë. Është pagesa e parë. Barazia në varfëri bëhet në shërbimin shëndetësor publik është një pagesë që nuk mund dalë jashtë kontekstit të pagesave publike në Shqipëri, sigurisht që duhet të ketë diferencime me fillimin e zbatimit të paketave. Dhe me vendosjen e direkxhive, do të fillojmë të kemi një sistem edhe më transparent, ku realisht edhe merita, edhe lulmi i madhi punës të mund të pagohet më mirë. Do të diskutojmë edhe vitin tjetër pra për të ardhmen, për vitin tjetër. Besoj se edhe në ditët në vazhdim televizionet janë edicionet informative, ministri dhe ministria e shëndetësisë do të na japin përgjigje për gjithë shqetësimet që dalin. Ju falenderoj për vëmendjen, për mesazhet e shumta që keni dërguar në redaksinë e emisionit. Ndjes për ata që nuk i përgjigjëm dot gjithët, po me siguri kemi emisionin ditëtarshëm do t'i adresojmë sërish. Natën e mirë.